Përshëndetje. Mirëser dhe të në Quo Vadis. Ky e hënë nisi e trisht, ndoshta për shkak të afërsisë dhe marrëdhënieve të ngushta mes dy vendeve, ndoshta për shkak të gjurmëve dhe të fresta të tërmetit ton tragjik në 2019-ën. Të ndihmës së pakursyer të Ankara zyrtare në ato ditë, por edhe më pas në procesin e rindërtimit. Ndoshta edhe për shkak të vetë natyrës humane, lindja e diellit të hënë shkurti në Shqipëri nuk depërtoi në shpirtin ton. Më shumë për lajmin e tmerrshëm që erdhi nga Turqia dhe Siria, sesa për shkak të temperaturave të acarta që kanë përfshirë vendin ton. Orë pasore, bashkë me rritjen dramatike të bilancit viktimave, të plagosurve dhe të atyre që kërkojnë ende në rënoja, si dhe humbjen e madhe dhe dhimbjen e madhe për atë që dëgjojmë e shikojmë nga Turqia, edhe më i prekshëm është reflektimi për atë që bëjmë në këtë tokë, për atë që japim dhe çka marrim me vete kur largohemi nga kjo botë. Mjaftojnë vetëm pak sekonda për të rafshuar gjithçka dhe ajo që mbetet pas, që ka vërtet rëndësi është jeta, shëndeti dhe njerëzit e dashur pranë. Për fat të keq në Shqipërinë tonë këto 30 e ca vite pluralizëm, tërmetet nuk kanë qenë thjesht një fenomen natyror. Vuajtjet më të mëdha Shqipëria dhe shqiptarët i kanë pasur nga tërmetet politike. Ato kanë prodhuar jo pak viktima, disa njohim shumë mirë e shumë të tjerë mund të jenë fshehur apo kamufluar si aksidente. Pikërisht për shkak të lëkundjeve të forta të jetës politike dhe sociale-ekonomike, shumë qytetarë kanë zgjedhur të largohen nga Shqipëria, duke lënë pas jo vetëm një pjesë të familjes, po dhe të shpirtit në këtë tokë. Një pjesë tjetër kanë zgjedhur të mos e braktisin vendin, e në ditë mira të këqija të jetojnë këtu. Fatkeqësisht Shqipëria 2023-shit është një vend i tej ngopur me skandale. Sa po kalon 3 ditë që harrohet një, hapet një tjetër. Sa po zbehet jehona një afere nga qeveria, nisa jo një përplasje nga opozita. Një pjesë e politikanëve shqiptar kanë tejkaluar çdo limit abuzimi, janë bërë kaq të pasur duke abuzuar në emër të qytetarëve, sa ta sot ndihen të paprekshëm dhe të pavdekshëm politikisht. E fatkeqësisht, po sot, qindra mira qytetarë ndjehen aq të pashpresë për të ndryshuar këtë realitet, këtë klasë politike, sa që në rastin më të mirë shtyn për inerci çdo ditë duke u lutur që të paktën nuk do të cënohet qetësia brenda familjeve të tyre, e në rastin më të keq që zgjedhin rrugën e largimit, ashtu sikurse kanë bërë qindra mira në këto dekadat e fundit. Majoranca përballet çdo javë me një skandal të ri dhe prap ata flasin të sigurt për fitore edhe pse nuk kanë një program, edhe pse kanë kohë që nuk japin llogari, edhe pse shumë zyrtarë të lartë janë sot në burg për abuzime me parat publike, ndërsa të tjerë janë në hetim për afera gjithashtu korruptive. Të gjitha llogaritë sakta të socialistëve mbështeten mbi pushtetin absolut që ata kanë sot, por dhe rënimin e palës tjetër e përçarë dhe politikisht në ditët e veta më të dobta. Me gjithë ato, si shtot një shprej e urt, ka një kohë për të mbjell dhe një kohë për të shkullur atë që është mbjell. Ndoshta ditë të tilla, të zymta dhe të trishta, shërbejnë sa do pak që politikanët, edhe ata si që një njërzori që jetojnë mes nesh, t'i thrasin dërgjegjes për t'a parë pushtetin që ka në dorë si një instrument për t'i shërbyer qytetarve me ndershmëri dhe korrektësi. Gryksia duhet të ketë me siguri një limit, sepse se cili për nesh është kalimtar në këtë tokë dhe që shkallën pas janë veprat. Për këto dhe të tjera, në ndishtë sot në Quo Vadis. Njëmbëdhjetë shkurti do t'jetë dita e protestës më të fuqishme që ka parë Tirana. Duket si një deklaratë përsëritur në kohë, me personazhe thuajse të njëjtë. Kjo ishte ajo që në fakt trumbetoi me të madhe Sali Berisha, në daljen e tij të zakonshme për mediat këtë të hënë, ku fokusi ishte sikurse ndodh gjithnjë qëndrimi i fortë kundër kryeministrit Rama, të cilit tani më i kërkohet dorëheqja. Berisha dhe grupi i tij në PD, bashkë me Ilir Metën, po përpiqen ta përdorin maksimalisht për interesa politike çështjen me Goningal dhe akuzat për bashkëpunim të pisët me ish drejtuesin e FBI, të kryeministrit Rama, në shërbim të shkatërimit të opozitës. Pavarësisht se kreu i majorancës e ka mohuar sistematikisht faktin që ai e ka atakuar ish agentin me qëllim lobimi kundër opozitës, Berisha dhe grupi i tij po përpiqet ta shfrytëzojë këtë moment, jo vetëm për ta dërmuar sa më tepër rivalin e vet politik, por natyrisht edhe për të krijuar sa më shumë besueshmëri në opinionin publik në raport me ndërkombëtarët, të cilët prej kohësh i kanë vënë vizën duke e konsideruar non grata. Fakte dolën, dorëheqja është detyrim, është një prej sloganeve që ka publikuar PD e Berishës këtë tonë, pak ditë përpara se të mbahet protesta e thirrur nga kjo pjesë e opozitës në datë 11 shkurt para kryeministrisë.
Dhe doktori është i bindur që Shqipëria po zihen për të dalë në protest kundër Edi Ramës. Ndonse këto qëndrime, këto thirrje e deklarata, sidomos para protestave të paralajmëruara, janë truke tashmë të njohura për politikanë të kalibrit Berisha. Aty ku përfundoi me Gonigal, do të përfundoi dhe Edi Rama, si bashkëpunëtor në një krim të shëmtuar kundër vendit të tij. 11 shkurti do të jetë dita e protestës më të fuqishme që ka parë Tirana dhe më të madhe ndonjëherë. Për te thirrjeve të forta të ish-kryeministrit Berisha, mbetet për të parë se çfarë impakti do të ketë thirrja për protest, jo vetëm tek opozitarët militant, por më shumë tek shoqëria civile, tek qytetarët e masës, ata që nuk janë votues të verbër, por racional në kalkulimet e tyre, mbi atë që ofrojnë aktorët politik në vendin tonë. Janë pikërisht ata që lexojnë më mirë se kushdo tjetër sinqeritetin e kazove publike, të cilat ndonse shiten nga lider të ndryshëm si çështje me interes kombëtar. Në fakt, shpeshherë janë thjesht mjete për t'i përdorur qytetarët për interesa të ngushta politike. Jemi rikthyer në studion e Kuo Vadis, do të diskutojmë mbrëmjen e sotme për aktualitetin politik, çështjen me Gonigal e cila do të nga e cila ka marrë spontoja dhe opozita për të mbajtur një protest në datën 11 shkurt. Do të flasim gjithashtu edhe për përgatitjet për zgjedhjet lokale të 14 maj. Për të diskutuar për gjithë ato çështje me mua sot në studio është bashkuar Dashnor Sula, deputeti i Partisë Demokratike. Zoti Sula, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Kuo Vadis. Mirëmbrëma, për ftesën, kënaqësi. Dashamir Shej, kreu i LZK-s, mirëmbrëma zoti Shej, faleminderit që jeni në mbrëmjen e sotme në Kuo Vadis. Besion Ajazi, deputeti i Partisë Socialiste, mirëmbrëma zoti Ajazi, faleminderit që jeni në Kuo Vadis. Rudina Hajdari, ish deputete e Partisë Demokratike, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Kuo Vadis. Fabian Topollaj, drejtues i Bindjes Demokratike, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Kuo Vadis. Zoti Shej, e nisim bashkë, Berisha dhe Meta kanë rënë dakord për të mbajtur një protest në datën 11 shkurt. Kanë diskutuar me aleatë të tjerë të opozitës, jeni dakord, do të jeni ju pjesë e protestës 11 shkurtit? Absolutisht, si qytetarë kemi qenë këtë gjitha, do vazhdojmë të jemi. Kështu për të hypë në tribunën e Berishës dhe të Metës, nuk më pëlqen, me thënë drejtën, sepse më duket sikur kontriboj që të vazhdoj, po kjo lloj sistemi në një farë mënyre që nuk është krijon një entuziazëm madh. Ne na bashkojnë dy gjëra këtu në këtë mes, në këtë histori politike të tyre 2-3 vjetëve të fundit. Na bashkojnë lufta kundër Edi Ramës, Partisë Socialiste, korrupsionit qeveritar. Ky është një, po i fusë në klapat gjithë një. Na bashkojnë për zgjedhjet dhe dëshira për të pasë një kandidat vetëm në çdo rreth, në çdo qytet, në çdo bashki. Këto janë dy gjërat që ne bashkojnë. Gjërat tjera na ndajnë, me thënë drejtë. Na ndajnë idetë që kemi për demokracinë. Këto për shembull zoti Berisha bashkë me zotin Rama janë kontributit kryesor të kësaj situate institucionale kushtetuese që sot bën një marrëveshje në vitin 2009 që populli shqiptar e paguaj sot e kësaj dite. Bën një marrëveshje për zgjedhjet politike që i gjithë sistemi politik, i gjithë sistemi elektoral e paguaj sot e kësaj dite. E ndanë Shqipërinë 12 provinca, e bënd pa mundur për forcat e reja politike për të hyngarë, për të promovu, e bënd pa mundur për të ndryshu sistemi, ne këthin, dhe me thënë që kryetare i partijës bënd listën, bënd gjdo gjë, kontrolon gjdo gjë, dhe sot ankohem pse kontrolon njëri, për kontrolon pra i që ka pushtetin, pse, për i është dhuru më tavolin, në mënyrë, shu që kemi shumë debate për sa i përket kësaj punët, mos flasim për sa i qështet ekonomike, qështet pronash, edhe historia. Do me thënë, thash këto për të thënë që nuk mendojmë të gjithë një lojnë në mbrënda opozitës. Por, ku mendojmë një lojnë? Mendojmë që për pragmatizm politik dhe për të maksimalizu votat, duhet një kandidati vetëm. Ato e provun, zotëri duke bërgar me dy copësat e pëdës. Ati edhe u humë. Gjitha ndej, këpëtatis, që provun gjë tjetër, provun sa i fort është njëri, sa i fort është tjetër. Qovë se këtë loj eksperimentit, du në të vazhdojnë dhe këtë rralë, në më dhe në bëjnë pjesën e dytë, serinë e dytë, po të njëtit film, unë themë që dhe jetë shumë fatkesi e madhe për ozi. Në më thënë, ku bashkohemi këtu, me një kandidat vetëm, për këtë jemi dakord. Ku bashkohemi që të gjithë bashkë jemi kundër qeverisë socialiste, kundër Edi Ramë. Edhe këtu jemi dakord. Kush kërkon bashkime tjera pasaj? Kush kërkon
Unë mendoj që jetë të pranë, po kërkon pivejnë shpinë opozitës shqiptare dhe procesit zgjedhor që kemi përpara, disa detyra dhe ose disa ngarkesa, cilat nuk kemi më nevojë. Ose disa halle që janë tyrat të tyret personale. Halli që ka Shqipëria është orëzoja të Ramën, këtu jemi të gjithë dakord. Halli si mund ta maksimalizojmë këtë punë me një kandidat vetëm, këtu jemi të gjithë dakord. A mendojmë ndryshe? Po. Hajde futemi gjithsekush me siglën e vet për proporcionale. Për pas se sa këshilltar kanë zotërit e PD-s, sa kemi ne të LSK-s, sa kanë aleatët ton të tjerë, kjo është fare thjesht. Kush nuk e kupton kaq thjesht? Do të ta komplikoj, do t'i vim motive tjera, kuptoti, them që nuk i shërben procesit zgjedhor. Menduat në një moment politike, me nuhatjen politike që keni, po duke njohur edhe të gjitha palët, kur ishte faza e diskutimeve dhe negociatave mes dy grupimeve, që përpjekjet ishin të sinqerta për të rënë dakord dhe për të pasur kandidatë për bashkët në zgjedhjet lokale? Shiko, unë nuk është se kemi qenë pjesë negociatave dy grupimeve, se ja ku janë grupimet, janë këtu, po e se jemi tavolinë. Ne i kemi propozu njerëzve të PD-s të dy palve, që kjo që po themun, që s'ka asi kjo, që është, kjo është elementare, është ABC-ja i palë zgjedhjeve, bindë dakord për këtë gjë. Dhe për të rënë dakord për këtë punë, kemi afru dhe disa modalitete, po e qëmë mendum që zgjedhje më e mirë për një kandidat, për një kryetar bashkije, do të ishte sondazh. Dhe jo primarën. Primarën zjerën parin e një grupit saktum. Sondazhin zjerë kush është i pari në simpatim popullore. Dhe nuk e se votojnë tifozët, votojnë qytetarët. Që një sondazhin do në zjerë të kush është më i mirë ku e dion për Shkodrën, a për Vlorën, për gjithë qytetarët, sigurisht për qytetarët opozitarë, që i vepre. Këto nuk e pranun këtë loj skeme, kanë shku drejt saj skeme, si e të primare, e me gjithate, unë sot e kësaj dite vazhdoj me thënë, që ka kohë të mjaftueshme për zgjidhje të logjikshme. Për marrin, asnjëherë s'ka kohë të mjaftueshme. Po për zgjidhje të logjikshme, që do të thotë? Qofse bim dakord, bim në një kompromis, ku e di unë për Tiranën, për Durrësin, për këto njerëzit e primareve, hajde të bëhet një kompromis me zotërit e grupeve tjera për partitë të një niveli më të... Kush nuk pranon këtë lloj kompromisi, pastaj tregon që nuk ka për dëshirë me fituar zgjedhjet. Zgjedhje do t'i përdori për gjëra tjera, se kush ka grupin më të madh, batalionin më të madh brenda kampit opozitar, kush do të jetë si thush përballë ndërkombëtarëve, e disa tema tjera që unë do doja si dashamir t'i spostonin pas zgjedhjeve. Edhe të merresh me këto dy gjëra. Do të thonë dhe janë kaq thjeshta, kaq si thush, s'ka nevojë t'i komplikojmë fare këtë punë. Andaj më thonë, është fare elementare. Kemi një armik të vetëm të gjithë bashkë për balë dhe gjëna bashkon, kemi nevoj për një, si të thush, një strumbullar të vetëm, rrëth për rrëth, dhe ato dje me vajzë atje, shumë i zënë shumë mirë, ato do shërbem për të bashku opozitën. A i kryetari bashkisë Durrësit, a i Elbasanit, a i Shkodrës, nërsa dëshira që pa tjetër duhet bashkohemi ne jërë shefën Tirana, pasaj ato tje poshtë, ka bëtë kundër të në kësaj punë. Unë doja delegoj atyre si plazma një politike të re, si telajo e re e opozitës shqiptare, atyre djemve e vajza mundësin, shansin për të bashku opozitën, shansin më mës pa më mbrapa. Mi bashkikoj fatkesi që nuk shkojmë në këtë drejtim. E me gjitha të të thash për oportunizm zgjedhor, për dëshirën e madhe që kemi të largojmë socialistët nga pushteti, kemi pranua dhe kompromise. Zoti Sula, rikthehemi sërish te protestat që do të flasim gjatë për opozitën edhe për zgjedhjet e 14 majit. Ndalemi në fillimisht tek protesta e cila është në datën 11. Do të merrni pjesë në protestë dhe shikoni si një moment të volitshëm për opozitën mbajtja e një proteste pak muaj para zgjedhjeve? Pa diskutim që protestat, unë mendoj që një shoqëri demokratike janë gjithmonë të mira, të shëndosha, kur dhe kanë vlerë, kur shoqëria reagon, ose shoqëria për problematikët të saktuara ngrenë, do të thosha, ngrenë entuziasm që duhet për të bërë mirë për gjithë shoqërinë. Por fatkeqësisht,
përgjatë tyre viteve, sidomos të vitet e fundit, Shqipëri le shumë për dëshëruar protestat në kuptimin e saj që protestat për fakti që nuk reagojnë shoqëria civile që është shumë e rëndësishme, nuk ka sindikata ose thjesht inekzistente, vetëm kur kërkojnë partitë politike kemi njerëz në protesta. Çka dhe politizohet më shumë, çka merr marrje etikime të ndryshme dhe pastaj krijohen ato që palet partijake në të gjithë krahat, pastaj akuzojnë njëri tjetrin, japin koronacion tjetër e gjithçka. Por unë mendoj që protesta është shumë rëndësishme dhe do dëshiroje që a kemi mundësi që kemi 100.000, 200.000, 300.000 njerëz që do thotë të trondisin në kuptimin e mirë të fjalës, në kuptimin qeverin që edhe me pështyme më marë përpara, por ja që... Tronditet qeveria, sepse deri tani gjatë gjithë tyre viteve janë organizuar shumë protesta. Këtë dishe me thonë, problemi është tu që Partia Demokratike është një parti që ka një protestat. Unë jam vetë student dhjetorit në protestat dhe në kuptimin e mirë të fjalës, po thuaj se çdo vit në propozit ne kemi bërë gjithmonë protesta. Ndryshe nga Partia Socialiste që përveç se protestat të dhunshme të 20 janarit që dihen si janë ngjarje ndërsjellës duhet të hyjë gjatë me analizuar më, nuk është se bën protesta ose s'ka bën protesta. Po problemi është që më shqetëson mundom që të jemi drejt për drejt, edhe t'i them gjërat ashtu siç kuptojnë, ndoshta edhe mund të kemi edhe gabim, po të paktën njeriu më mirë t'i thotë gjërat me sinqeritet dhe ka më vlerë se sa të shtirët kur nuk i thot gjërat. Unë po ju them që sot në situatë që në Shqipëri një situatë do të thosha në termë katastrofik, sepse po të shikosh në Shqipëri për di, nuk po them për di, po çdo javë ke skandale nga më të ndryshmet. Unë jam deputeti i Elbasan Qarkut bashkë me pensionin, dhe bile dhe sot pata një reagim me një investigim që është bërë në landfillin e incineratorit të Elbasanit, është bërë mali me plera, po arrin në kuptimin po konkuron malin e Krabës. A kupton? Tashi janë investuar 28 milionë euro aty. Ka një vit nuk punohet fare, nuk përpunohet mbetje. Ishte për prodhuar energji, nuk prodhon energji. Pra ka shumë, po themi jemi drejt një katastrofe mjedisore për qarkun e Elbasanit. A thuat i kanë reagim? Çfarë tregon kjo? Është vrarë nervi. Pse është vrarë nervi? Është vrarë nervi sepse kjo qeveri, kjo maqëvarantë, përdor të gjitha metodat për t'i ullë, për t'i intimiduar dhe për mos e lejuar që të ketë reagime qytetarëve. Në një të kohë ka një problematikë jashtëzakonisht madhe përsëri tek opozita. Nuk gjatë shpresë opozita, si puna shkrepsës si nuk merë. Të druri lagët apo si që thua të baruti lagët. Dhe kjo mua më shqetëson, do thua që pse thuar te në këtë moment. Unë e kam thënë në këtë moment e kam thënë më përpara. Një opozit, po nuk u korrigjua, po nuk u kuptoi gjërat. Momentet kur është në opozit, s'ka se si ajo, të përgatitet që duhet të vinë në pushtet, sepse që të vish në pushtet do ngjall shpresë. Po ngjall shpresë. Nuk e ngjall shpresën kjo opozit? Nuk them që nuk e ngjall shpresën, por ka venitje të shpresës. Nuk konsiderohet një alternativë më e mirë se sa majoranca? Tani nuk duhet merë me emër konkret, por fakti është që përgjatë 32 viteve këtu në Shqipëri, aktuarët politik janë ato që qarkullojnë njërin me tjetrin. Edhe kjo është për të ardhur keq, sepse politikanë e ri Fabioni, politikanë e re Rudina Ajdari, politikanë e ri Besioni. Po ju them që këtu e ke shansat thjesht të minimizuar ose zero për të bërë karrierë politike në kuptimin e mirë të fjalës, për të udhëhequr, për të drejtuar qoftë një, po themi një seksion caktuar të demisioni apo të, pra këtu shikohet që personat ose njerëzit të cilët janë gjithmonë ato që bien lepe peqe mas kryetarëve, servilosen, njerëz të cilët nuk kanë një integritet, do thosha, moral deri diku të lartë, ato janë përfituesit kryesorë. Njëjtë gjë ndodh te Partia Socialiste, e njëjtë gjë ndodh te Partia Demokratike. Po të shikosh, nuk kanë qoftë Edi Rama prodhon politikën, që themi qartë, pa diskutim, me të mjen të qetë vera. Sali Berisha pa diskutim prodhon politik, me të mjen të qetë vera dhe ka kotat e veta maksimale, nuk diskutohet në kuptimin e prodhimit politikës të një forcë opozitare. Por ama njerëzit të cilët janë poshtë Edi Ramës, fatkeqësisht kur i shikojnë në parlament, njerëz të frustruar, njerëz të trysnuar, njerëz të intimiduar që ulin kokën edhe në momente caktuara. Njëta gjë ndodh edhe tek Partia Demokratike. Ke në strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, të strukturat të larta të Partisë Demokratike, ke deputet me që zoti Berisha ka pas për shumë zemër problemin e votave, më fal ato që thot për votat, që vota është ajo e cila vërteton gjithçka, mund marrim votat të 25 prillit. Ka persona të cilët janë në postë drejtuese në Partinë Demokratike, të cilët më vjen keq ta them, po me 1000 me 2000 vota me zgjedhje 25 prillit dhe ti je në postë drejtuese të larta, në një kohë që ke figura të larta, ke figura të tjera deputet, të cilët janë votuar sepse pavarësisht
përpiqet një sistem gjysmak, po themi, me vota preferenciale, po ishte tregues, është tregues. Tani një person, një deputet i cili merr 9000, 10000 vota, edhe tani një me 1000 vota, me 2000 vota, dhe është në postë drejtuese të një force politike, kjo është në nonsens, nuk ka logjikë, si nga do të ta rrotullosh ta kapësh. Dhe kjo është shqetësuese, dhe prandaj mendoj që demokratizimi, sidomos i forcave i partive opozitare, është domosdoshmëri, sepse ti kur dalësh atje nuk do dalësh të kërkosh vetëm votën militantëve. Partia Socialiste bë çdo shtë i 4-30% vetë sa ka. Ne mund të kemi 25% 20% ton. Ai nuk do ta di. Elektoratin vetë. Di që Rudina është e Partisë Demokratike, Qorres do ta në kuptimin e mirë fjalës apo Besionit do ta japi votën. Problemi është kush merr pjesën tjetër, pjesën gri, pjesën e cila lëviz votave sa ndjek ti. Edhe ky është problemi. Partia Socialiste e ka mekanizmet e veta që një pjesë të atyre të cilët janë në ndihmë ekonomike, pjesën administratës, gjejmë mënyrat, format që ti marrë atyre votat, ne që jemi në opozitë, vend që ti tregojmë që kemi të shohim vetëm ton pasqyrë që ti thithash ato njerëz që ti japi votën, prapë ato pastaj ngelin në këtë lloj. Pra ne them që 14 maj është shumë rëndësishëm. Zoti Shej e shpjegoi shumë saktë, shumë qartë. Tani ti je një kandidat për një bashki në 14 maj nga opozita, ti do të djesh njëri më të mirë, Fabioni, më ta djesh Fabioni. Fabioni do t'i thretësh, hajde ti zotri këtu, se ti nuk mund të dalësh vetëm nga 300 nga 400 antarë të një force politike, të dalësh në primare dhe të dalësh përfaqësosh qytetarët e tjerë, sepse ke ekonomist, ke jurist, ke inxhinier, ke arkitekt, ke doktor, këdo, të cilët janë njerëz më të mirë të vlerësuar në atë komunitet, që do thotë ai komunitet do të pranojë atë njerëz të cilët kanë reputacionin më të madh në atë vend, jo ti antarësia e partisë. Ti nuk bësh dot kryetar bashkie ose nuk përfaqëson dhe nuk fiton vetëm me votat e antarësisë. Të duan vota shumë për te antarësisë, të duan edhe gris, madje edhe të kundërshtarë të politikë të cilët mund të votuar herë tjetër atje ose janë të ndershëm, dhe të cilët kanë paqë gjatë tyre vite nuk është punuar ose është drejtuar bashkia. Pra shumë e rëndësishme, është komplekse gjëja dhe ti do të bësh çmos që ne ku kemi arritur ne njëri tjetrin. Çfarë bëjmë ne? Kafshojmë njëri tjetrin. Kjo është më vetëm gjë është pozitive këtu tek ne, që unë shikoj dhe kam thonë qysh nga koha të ndjerit miku tim, që kam pas mikë të zëvësh vajza, ndjerit të Majdarin, të dhjetorin, ne jemi një parti në kuptimin demokratin në shpirt rebel, të lirë. E kemi këtë. Ja, ato që ka pas vitet e para partisë socialiste. Ka rebel sa zieni me njëri tjetrin. Jo, rebel, një gjon. Padrejtinë demokratët nuk e pranojnë. Edhe shumë e rëndësishme dhe vetë në kuptimin, po themi, brenda vetë forcës tonë politike, po është më e keqe mënyra se si shikojmë aty. Besioni është deputet, unë e respektoj djalin, se është djalë me norma edhe i kulturuar, po për shembull marr rastin e 22 dhjetorit se 30 dhjetorit, kur qenë në seancën plenare të fundit ku bëri shikimi i buxhetit vitit 2022, edhe është ishte tmerrshme për shembull për bujësinë 1.2 milion euro u lan, 120 milion euro dhan për lirë ndërtimin e tremetit, në një kohë që unë bashkë me zonjën Tabaku kam bërë një amendament për sa përket ulës të veshjes ushqimeve, edhe jam lutur me dorën zemër të gjithë deputetëve të majorancës që nuk ka të bëjë me politikë, morë zotëri, t'i dim atyre njerëzve në nevojë, t'i vim sepse kemi parasysh çmimet e ushqimeve të sportit janë rreth 76.7%. Okay. Të mërshme. Dhe nuk e gjithë ulin kokën shkretë, nuk votojnë. Nuk votojnë sepse kështu sot i pari dhe pra ky është problemi në Shqipëri, do ta kuptoj. Sistemi që përmendi zoti Shej pak më parë. Zoti Ajazi, janë bërë disa protesta nga ana e opozitës. Gjithsesi për protestën e 11 shkurtit, Berisha ka deklaruar do të jetë protesta më e madhe që është mbajtur ndonjëherë në Tiranë. Si lexoni numrat e protestuesve në sheshe? Ka shpesh? Për respekt të tavolinës, do t'a jap një opinion, por ndoshta nuk më takon që të komentoj aksionet e kundërshtarit politik. Bohen kundër jush, bohen për çështjen me Gonigoll, bohen për skandale të qeverisë. Unë mendoj që ajo është një arsye që do opozita ta përdori, pavarësisht se sa qëndron. Se si do tjetë opozita në atë, mjafton të dëgjoj të ishe i vëmendshëm në fjalën e zotit Sula, që kur edhe vetë demokratët nuk mendojnë që kjo opozitë ngjall shpresë, bëjmë më mend se sa mund të ngjalli shpresë tek qytetarët e thjeshtë, të ata që janë pa parti, të ata që pse jo në çdo palëzgjidhje bëjnë përcaktojnë fituesin. Partia Socialiste ka qenë vetë parti opozitare, kur ka ndërmarë shumë dhjetra kauza për opozit, për protest, i ka realizuar, i ka mirëpritur në tani që është në qeveri për 10 vitesh të gjitha llojet e protestave, sigurisht, por ka një veçanti nga të gjitha qeverit e mëparshme që
e ka reaguar. Dhe më thënë, nga protestat, ato që kanë pasur vërtetësi dhe realitet brënda, një si që ka qenë dhe protesta e studentëve, e para disa vitëve, ka reaguar duke bërë pakte me ta, e duke, duke ndryshuar ndoshta pak edhe kursin e saj. Por, protestat tila, unë e thash, të janë protesta që i shërbin vetëm opozitës. Nuk i shërbin Shqipëris dhe nuk është halli i Shqipëris largimi Edi Ramës. Është, ai është halli i dy copave të PD-s. Nuk është halli shqiptarëve. Po, po, njerëzit të cilët janë në shesht, mendon që janë vetëm, ju mendoni që janë vetëm mbështetës të Partisë Demokratike, vetëm të opozitës? Absolutisht, po, po. Po, po sepse kanë treguar edhe në protestat e mëpashme. Nuk ka pse të ketë, ndoshta mund të ketë arsye tjera më herët, por kjo e 11 shkurtit nuk është arsye fare për nxjerr shqiptarët në shesh. Është një arsye e dy partive demokratike, po themi, dy copave të PD-s që duan bashkë me partinë që ka ndryshuar emrin, por që mbetet po e njëjta, që duan për interesat tyre të opozitarizmit, për asgjë tjetër. Nuk ngjallin më shpresë tek shqiptarët, janë figura të konsumuara, të lodhura, që e kanë pasur pushtetin Shqipëri, nuk kanë arritur të japin Shqipërisë as një lloj drejtimi europian demokratik, përveç se disa momenteve që realisht kanë qenë dhe kanë ngelur në historinë e Shqipërisë, siç ka qenë vitet e para të qeverisjes të 92-shit, edhe vitet e para të, po themi, të 2005-s. Pastaj pjesa tjetër është një histori që do të shkruhet për skeqi në Shqipëri. Është e dukshme që të paktën nga kohët e fundit kuptohet që jo vetëm që është halli shqiptarëve të heqin Edi Ramën, po ta heqin sot dhe jo mos vonohen më, sepse ajo çka ka ndodhur të paktën një vit e gjysë, ne e kemi parë shumë mirë që qytetarët shqiptar janë duke kaluar një recesion ekonomik, janë duke kaluar një depresion në të gjitha llojet, në të gjitha kuptimet e saj, sepse mendoj që qytetarët shqiptar e shikojnë ikën si e vetmja alternativë, ndaj më vjen çudi kur përmendet që qytetarët shqiptar s'kan, pra nuk është halli i tyre për të larguar Edi Ramën. Ata duhet ta largojnë. Ata duhet të largojnë dhe duhet të shporin Edi Ramën një sekundë më parë, dhe mendoj që do të bëjnë këtë, por e vetëmja ajo që ne kemi si opozit... Pasu mundësi të bëjnë me votë. Sidomos, pranë, edhe kur flasin edhe për koncesionet, pra nga xhepet e qytetarëve shqiptarë, sot ikin 80.000 euro, çdo ditë, që 80.000 dolarë ose 80.000 euro, ikin çdo ditë nga koncesionet që i merren qytetarëve dhe shkojnë në gjykundi. Pra ka sot administrator, ka sot ish ministra, ka sot zyrtar të lartë administratës që janë sot në burg, si mund të jenë këta të qetë dhe thonë që s'ka asgjë qeveria jonë, ndërkohë që është një nga qeveritë më të korruptuara, vetëm me një aferë korruptive ka 435 milion euro. Si mund të flasin këto për qeverinë e kaluar para 10 vitesh, që kanë 10 vite totalisht konsumuar, totalisht me afera të jashtëzakonshme, të skandaloze, përfshi dhe këtë të fundit me Gonico, që ishte skenar i Edi Ramës i qartë që në 2017-ën për të rënuar opozitën, për të krijuar një skenar i cili nëpërmjet korruptimit të zyrtarit amerikan, pra të agjentit të FBI, të niste një hetim për lobimin e PD-s në Amerikë, të nxirrte faktet, të merrte ish kryetarin Basha anënsjetull, ta komandonte dhe pastaj të shkonte te ky skenar që është sot me përjashtimin e Berishës edhe me përçarjen e opozitës. Pra, ai skenar i lig i Edi Ramës çoi pikërisht këtë, pra përçarjen e opozitës, dhe jo vetëm kaq, por bëri dhe donte ta kishte fushën e hapur që të bënte korrupsion lart e poshtë si donte qefi, ndërkohë që opozita ta përçante, ndërkohë që të ishte gjitha mekanizmat kontrolluese në parlament dhe nuk kanë se si mundet të reagojnë, siç e tha zoti Sula më pak më përpara, nëse duan të bëjnë një amandament, nëse duan të bëjnë një lloj ndryshimi, ta nuk e bëjnë dot, nuk kanë, nëse duan të hapi një komision hetimor, nuk e bëjnë dot.
Pse, sepse aty nuk flet dot parlament moti, nuk flet dot parlament, si vrava. Nuk kanë drejtën e fjalë, nuk kanë. Dy javë kanë dot parlament. Deputet do përjashtohen sot, katër të tjerë u përjashtuan. Pra çfarë pritet më nga kjo majorant? Nuk pritet më dhe mendoj që protesta është mekanizmi i vetëm që ka ngelur dhe sipari i një kërkese demokratike të qytetarëve për të vënë presion mbi Edi Rama për dhënë dorëheqje. Sa më parë. Mund të ketë një pjesë ndoshta të qytetarëve të cilët kanë marrë pjesë gjithë kohës në këto protestat e opozitës dhe thonë, ne shkojmë, blidhemi, jemi masiv në numra, por nuk ndryshon asgjë. Kjo protesta... Se kjo protesta dhe jemi ndryshe? Edhe njerë, sepse nuk e dipse është kjo pritshmëria e lartë që sa herë që bëhen protesta do ndodhi një gjë brenda. Po sepse ju më nin, ne do shkojmë protestë do largojmë Edi Ramën. Protesta është një lloj mekanizmi matës që ti shikon se deri ku është detyrim, pra faktet janë aty, dorëheqja është detyrim. Deri ku është protesta me politikë, ti protestojnë do të vetë bëjnë dru aty, do të bëjnë. Pra është një lloj mekanizmi matës për të parë se deri ku shkon pra inati mbledhi qytetarëve shqiptar, edhe edhe këta me të vetën e tyre du të bëjnë një lloj sondazhi, du t'i thrasin mendjes, po nuk i thrasin mendjes, e keni parë fare qartë, vazhdojnë me mënyrën e vetë, nuk i intereson fare, kanë humbur fare atë sensibilitetin ndaj qytetarëve, janë arrogant të jashtëzakonshëm, nuk pyesin fare as për deputet, as për institucione. Kryeministri Rama pa pikë turpi del në televizion dhe thotë që unë nuk flas me ata se ata janë nivel tjetër. Do të thonë kryeministri i vendit ti flas si opozitës në të farë mënyrë. Është detyrim kushtetues. Republikë parlamentare me këtë shtojë si zotivit. A është detyrim kushtetues? Është detyrim ne jemi e ka për detyrë, edhe një herë, të lutem mos më ndërpre. E ka për detyrë që ai të vi edhe të japi shpjegim edhe mos të fyej opozitën, mos të thotë fjalë të cilat nuk i shkojnë dhe mos thotë sepse ajo është puna e tij kryesore, është pikërisht kjo, që ai të vi të japi llogari në parlament para opozitës, kushdo që të jetë opozita. Nuk e zgjedh ai opozitën, sepse e zgjedh populli opozitën dhe ai ofendon të gjithë ato votues që kanë votuar popullin. Ti kur je kryeminist ti përfaqëson gjithë popullin, jo vetëm popullin që të ka votuar ty. Pra, ai në mënyrë fyese, në mënyrë të pas skrupull, në mënyrë të një personi që nuk është shtetar, një personi që vetëm merret me skenare goditëse ndaj opozitës, njëri që vetëm ka do mbahet më në histori për aferat korruptive të jashtëzakonshme me pastruse që fshehen nga 700 mijë euro në për shtëpi, në për tuba, në për jorgane, në për jastiqe. Pra, ky kryeminist është faqja, pra do të tregoj faqen më të zezë të historisë Shqipërisë përsa i përket korrupsionit në të fund. Do të merrni pjesë, do të marrni pjesë Bindja Demokratike në protestën e 11 shkurtit? Si jeni pozicionuar në... Që të bëhemi pak më racionale dhe për bisedën. Unë mendoj që jo vetëm ne që jemi përfaqësues të opozitës, po ka një dakordsi të përgjithshme që kjo është një qeverisje shumë e keqe. Opozita zakonisht e thotë për çdo qeverisje që është e keqe dhe duhet ndryshuar. Ndërsa rasti i Shqipërisë dhe i Edi Ramës unë them që është përtej fakti dhe dëshirës të çdo opozite për ndryshuar qeverinë. Është përtej për shkak se kjo qeveri ka arritur dhe ka bërë zullume të jashtëzakonshme dhe për këtë kam përshtypjen që bijem dakord jo vetëm me përfaqësuesit e opozitës në këtë aul, po edhe pjesa dërmuese e qytetarëve shqiptar. Problemi qëndron se si ka mundësi që paknajësia e madhe popullore që në gjykimin tim është disa vjeçare dhe nuk ka ndodhur vetëm apo nuk e ka rrëzuar gotën kjo pika e ujit të skandalit të fundit të këtij ish drejtuesit FBI-s, sepse skandalet e kësaj qeverisje kanë qenë shumë të mëdha edhe në gjykimin tim shumë skandale edhe më të rënda se kjo e rastit korruptiv që është përdorë për politik një drejtuesi të FBI-s. Problemi dhe pyetja shtrohet se si ka mundësi që këtë paknajësi të madhe popullore opozita nuk ka arritur dot ta shfrytëzojë dhe ta përkthejë në rezultat duke rrëzuar qeverisjen. Dhe këtu ka një problem të madh dhe në gjykimin tim ka një ngërç shumë të madh që opozita ende nuk e ka zgjidhur. Është fakti që opozita në thelb përfaqëson të njëjtin model si qeverisja si Edi Rama. Të njëjtin model politik. Dhe cili është modeli? Modeli është gjëja që po të vini re, të gjithë palët politike janë njësoj dakord. Ndahen për çdo gjë, por janë njësoj dakord. Dhe është pikërisht sistemi politik që është ngritur në Shqipëri. Ky sistemi i kryetarokracisë që edhe gjenezën e ka të ndërtuar dhe dizenjuar nga dy liderët kryesor të majorancës dhe të opozitës
së sotme dhe që çuditërisht asnjëri prej tyre nuk e godet. Janë kundër me njëri tjetrin në çdo çështje, por nuk janë pikërisht te sistemi politik dhe te kryetarokracisë. Pra qytetarët mendojnë nëse hiqim Ramën dhe vëmë prapë Berishën dhe Metën, jemi prapë tek e keqja. Po në gjykimin tim, përfaqësojnë të njëjtin model. Është shumë e çuditshme që Meta dhe Berisha janë kundër Ramës pothuajse në çdo gjë, por tek modeli kryetarokracisë, te sistemi. Jo, Meta është kundër, ka protestuar sistemi kënë ato shkundër. Te sistemi politik dhe te sistemi zgjedhor, pothuajse nuk thon asnjë fjalë, por po ti vëshre janë në të njëjtën gjatësi vale. Dhe opozita nuk ka dal dot nga ky ngërç, që në gjykimin tim ka ardhur pikërisht pra për nga fakti që përfaqëson të njëjtin mendësi politike dhe të njëjtin model politik. Si zgjidhet? E vetmja zgjidhje është që opozita të hapet, të ketë modele të ndryshme nga ai që përfaqëson sot zoti Berisha dhe zoti Meta. Dhe zgjedhjet lokale janë një rast ideal për të pasur sukses, edhe brenda këtij sistemi elektoral dhe të kryetarokracisë që kanë ndërtuar gjitha palët sepse përfitojnë njëkohësisht. I kanë bërë përplasjet e brendshme Partinë Demokratike që mos të jetë larg pamse për të bashkuar gjithë aktorët, po ka harxuar më shumë energji gjatë të një viti. Përplasjet brenda Partisë Demokratike e kanë bërë më të vështirë misionin që ka opozita për të rrëzuar qeverisjen. Po është bërë më e vështirë, është shtuar pra përplasja brenda Partisë Demokratike. Por për fat keq, të dy copat e Partisë Demokratike përfaqësojnë të njëjtën mendësi, po të vini re. Të dy copat e Partisë Demokratike janë ndarë për shkak të mendësisë së përbashkët të kryetarokracisë. Pse janë ndarë? Janë ndarë se kë do të kenë kryetar, nuk janë ndarë për ide, janë ndarë për njerëz. Deri në momentin që njerëzit, dy palët, dy njerëzit kryesor ishin në të njëjtin gjatësi vale, nuk konkuronin njëri tjetrin, ishin bashkë. Në momentin që njëri shpalli dhe përjashtoi tjetrin, u ndan. Janë ndarë sepse përfaqësojnë të njëjtin ide. Kështu që vetmja zgjidhje është që opozitës t'i shtohen modele të ndryshme politike opozitare. Unë në gjykimin tim, zoti Berisha dhe zoti Meta, por edhe copa tjetër që ka ende formalisht Lulzim Bashën si kryetar, nuk e përfaqësojnë dot këtë model të ndryshëm politik. Dhe zgjedhjet lokale janë një mundësi shumë e mirë. Pse? Sepse në zgjedhjet lokale, përveç votës majoritare, ka dhe ajo që quhet vot proporcionale. Dhe qytetarët shqiptar mund të kenë mundësi që të votojnë opozita alternative. Kjo gjë i shërben edhe opozitës kryesore nga aspekti pragmatik. Zoti Berisha dhe zoti Meta ka një grup shumë të madh shqiptarësh që nuk e duan qeverisjen dhe duan të votojnë për opozitën, por nuk i marrin dot votat e këtyre shqiptarëve. Kështu që e vetmja mundësi është që të krijohen flukse të tjera opozitare me mundësi të ndryshme politike që të thithin ato vota që si merr dot zoti Berisha dhe zoti Meta. Kto vetëm për këshillat bashkiak apo edhe për kandidatë? Sigurisht që vota proporcionale është vot përfaqësuese. Vota majoritare është një vot zakonisht e drejtuar për të marrë pushtetin kryesor. Problemi qëndron që, e tha zoti Shehi pak, problemi qëndron që opozita edhe të vota majoritare duket sikur s'po vete e bashkuar. Ne vetë paktën tek vota majoritare, pra për kryetarin e bashkisë, si opozit mund të shkonim bashkuar, të gjenim njeriu që mblidhte më shumë vota, që gjykoheshe që ishte më i forti. Do ta pushtesni ju për shembull Belind Kılıçin për Tiranën? Ne duam shumë që opozita dali me një kandidat, dhe në kushtet që opozita ka vetëm një kandidat, sigurisht që ne do mbështesim kushdo qofte ai kandidat, jo vetëm Belind Kılıçin në Tiranë, por në çdo qytet Tiranës. Nëse në çdo qytet Shqipërisë. Por nëse opozita e kthen zgjedhjet lokale në një gardh të brendshme, dy copat brenda Partisë Demokratike, se për të hakryer njëri tjetri dhe për të matur forcat me njëri tjetrin, siç bën në 6 mars të vitit kaluar, atëherë ata që kanë përgjegjësinë kryesore për të marrë rezultatin më të mirë të opozitës, që janë dy copat e Partisë Demokratike, nuk e pas kanë këtë shqetësim për dalë me një kandidat, sigurisht edhe ata që mendojnë ndryshe ju dele drejta që dhe ata të kenë përfaqësuesin e tyre. Por neve deri në fund duhet bëjmë përpjekjen maksimale që në majoritar të kemi një kandidat. Pastaj në proporcional se cila duhet provohet më vete dhe shqyqyr që të provohet më vete, sepse opozita një partijakshe ka dështuar prej 10 vitesh për balle Edi Ramës, prej 10 vitesh për balle Edi Ramës me modelin e të mërshëm të keqë për fajson Edi Rama, kështu që
Po të vemi me të njëjtën opozitë dhe vetëm me të njëjtën opozitë, është e sigurt që edhe kësaj radhe do të jetë i njëjti rezultat siç ka qenë më parë. Mirë, do të shkojmë në pak reklama dhe rikthehemi në pjesën e dytë, do të diskutojmë për situatën për para zgjedhjeve të 14 maj. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Zotë Shem, përse vendoset të dilit me lista për Këshillin Bashkiak, së Bashku me Nismën Thurje, edhe me Bindjen Demokratike? Pse ky vendim i lëshëm? Jer nuk kemi këto. Akoma as keni dalë. Informacionet ne me zotrit jemi marrë vesh. Me Thurjes akoma jo, janë të mirë pritur kushdo që të vi. Kushdo që të vi. Njerëz që kanë kontribut politik që ndajnë idet me ne. Këto, ne kemi edhe disa NGO që më thëmë politik aty si ajo, iniciativa po dhe tjere kemi ftu, do më thëmë, ne po mundohemi të ngrejmë një hark që me ndonë ndryshe, ta është një adresë e re politike, mirë se të vinë, të gjithë ato që i ndajnë të thash idet tona që janë shumë progresiste. Edhe emri mund t'ja vejmë, me progres, kur i thonë. Ta thash, kjo është një formule re, ndryshe për të bërë opozit, edhe besoj që do të ketë sukses. Është edhe një test që po e bëni për para zgjedhjeve të 2025-ës, ndoshta për të mbajtur një alternativ tjetër, ndryshe nga... Absolutisht, normal. Në fakt, se duket sikur bëhet në spionazh, partit, formacionet, idet, si të thush, shpallën, bëhen para zgjedhjeve. Zgjedhjet janë festa e demokracisë, festa e mendimit lirë. Po do të bëhen pikërisht për zgjedhjet. Pasaj, idet, filozofit, drejt, bëhen dhe na akademier, nuk ka nevojt bëhen zgjedhje. Po ne po themi, në qovë se dumë t'i masim, a janë të vërtet a këto që themi, a kanë vlerë për qytetarin shqiptar, a shikon këtu shpresë alternativë, bëhen për zgjedhje. Ndryshe pasaj, bëjmë, po bëjmë analistat, po bëjmë, ku e dion, intelektualit, po shkurim libra, gjëra tjera, po qovë se do mërem me zgjedhjet, do mërem me zgjedhjet, do bëjmë parti, do bëjmë formacione, do t'i afrojmë programin politikë si e mendojmë, do vejmë njerëzit në Tiranën në për gjithë Shqipërinë, do t'i do zgjedhim njerëz të ri, njerëz të ndryshëm, njerëz që edhe në atë projektimin ati shqiltarit bashkjak. Mos jetë ai në punë si vjetër, atje i mykët që ngret dorën si mas partisë. Kini pasur gjatë kësaj periudhe të përgatitjes para elektorale takime ose bisedime me Berishën, me Metën, me Alibejajn, me Bashën? E bëm një, me Berishën unë e bërë, zotëri tjerë, bëm këtë pra që do binim dhe akord që të bësh me i sëndash, nuk umë rritë kjo putë. Dhe pas asaj nuk keni pasur? Absolutisht për them që nuk ja vlen më kjo lojë për mua të pakët, marveshje, para punë, se dyta dhe Berisha i zjodhi. Aleatët e vetë, Metën e kupto. Nuk është se pyti njeri, se të qinë zgjodhi dhe ka zgjodhi. Mori vendimin e vetë, është e drejta e vetë, absolutisht. Nuk i hymë në këto drejtë, por besojmë që ne ruajmë të drejtën tonë, që të mlidhemi ne me njëri tjetëri, që i mendojmë një lojë. Edhe besojmë që kjo është minimumi i lirisë, i demokracisë. Në me fëndë, edhe do të ushtrojmë derin fund këtë punë, edhe kam shpresën që i ka ardita që logika, si të thush, arsyetimi politik edhe ndërshmëria. Flasim moralist. E parë. Ndërshmëria, këpëto. Moralit. Në shiktu, të shesim moral tjerëve duke që jenë një pjesë, ne nuk jemi ndërmarrë, që bëjmë garë me njëri tjetëri. Kush ka më shumë aksionën në bursë. Ne duhet të afrojmë edhe i moral. Duhet të afrojmë i diçka ndryshë. Nuk alternohemi për këtë punë, se kemi kapacitetin ne me drejtu më mirë, ku e dilë një makinë. Ja. Ne themi që në qofë se një makinë është e vjetër i bëndëm Shqipërisë, do formu, do largu edhe do ndërtu një rebë. Dyshja, Berisha Meta, e maksimalizon votën e opozitës apo krijon antipati në elektoratin gri dhe e mbaj lartë ato? Këto janë gjykime, si me dhe në subjektive, përsa i hynë rafshin personal, nuk du të mërë me këtë punë. Fare atë e gjykojnë qytetarët. Ne kemi për detyrë qytetarëve t'i afrojmë edhe një port tjetër, edhe një adres tjetër politike, një shans tjetër, një mundësi, por gjyku gjërat ndryshë. A do jenë gjithë lumë të qytetarëve, për kërja, të Reqareku të fillojnë me shaqë, që nesën më njësë, këpëtot, ja, se shpesherë ndryshimi, nuk o si i përqenë njësë,
Me gjitha te kjo nuk është nga dekorajon shumë, do vazhdojmë, ta thash, falë zotit, zgjedhjet administrative, janë një shansi mirë, sepse i kanë të dyja mundësit, proporcional për këshilltarët bashkak, gjithë se kush do të kuptoj se sa peshon vetë, edhe majoritarin në qovë se do t'jemi të zotë për të bërë kompromis politik me njëri tjetë, për të rënë dakord që tjetë një. Edhe kjo është një kompromis, edhe kjo është një tavolin për të hapta negociu, po e përsëris edhe një këtë loj teze, si me thënë, kësë për mund së është thjesht teze, që loj aksion më qovë se do. Që thotë, ko për zgjedhjet arsyshme ka mjaftushëm, ko për marrinat zdelkur. Që që kemi akoma kotë mjaftushme, për të bërë një arsyetim qartë, bim dakord për një person, qofë se si jemi dakord gjithë për këtë, ta ndrojmë të vejmë një tjetër, në me thëmë për arsye, për negocim, për kompromis, për ato të gjithë që janë element politikës, ka kotë mjaftushme. Qofë se kam vendosë që o kjo rashët digja, unë thëmë që i bëjmë dëmë. Opozitës i bënë qefin Edi Ramës. To, kjo është arsyetimi ime. Zoti Sulam, ko ka mjaftueshëm, thot Zoti Shehin, po... Ko, për çështje të arsyeshme... Për çështje të arsyeshme... Po pse e kishte kaq të vështirë, e kishin kaq të vështirë të dy pjesë të opozitës të bëheshin bashkë dhe të kishin një kandidat për zgjedhjet lokale? Çfarë ju ndan kaq fort për ballë kundërshtarit politikë? Kur bën e fatkesia këtu e politikanëve shqiptarë që kur e bën analizën e bën o një ditë maksimum i japur para, edhe i bie që e bën në një ditë më mbrapa. Kështu i kanalizojnë gjërat edhe në këtë segment po themi kohor. Por un jam ndër persona të cilët nuk e quaj për mburrë absolutisht, as nuk mburrëm nga ato, po zoti Shehi ka qenë ato vite në 2007-2008, por thash nuk e që përmbure, kam dalë kundra ndryshime kushtetuese të 21 prillit 2008-ës, unë bashkë Bojar Leskën, Recep Ukën, Besim Mustafajin dhe Salih Shehin, dhe kam pësën cop, që është në atë kohë, për parime, shkatërimi i demokracisë është marveshja 21 prillit dhe vitit 2008, sepse duam buzdum në sot gjithë botën sistemi më i mirë, sistemi kapitalist, me gjithë problematikën e vetë, defektet e vetë që mund ketë. Por unë nuk di që të jetë sistem tjetër më të mirë se kapitalizmi sot për sot, apo jo, profesor. Por edhe sistemi majoritar, kur e ka Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo shumë demokraci zhvilluara që kanë sistemin majoritar, sistemi më i mirë, është sistemi i cili bën, po themi, edhe rotacionin ose zëvendësimin e figurës politike tek vetë forca politike. Që do të thotë që ka mundësi që ripërtritja ose kalimi i brezit të ri, për të zëvendësoj brezin e vjetër, e bën nëpërmjet sistemit majoritar. Dhe pikërisht, ajo që ka ndodhur nëse një për 2008-s, ajo është ajo që e ka varrosur demokracinë, erdhën në parlament me Doreza, me Ripa, me Thika. Po qëndrojmë te situata aktuale. Me gjithë respektin, domethënë zoti Basha ka qenë një nga njerëzit që e kanë mbështetur sistemin aktual. Kam qenë unë këshillë politik që trumpeptoja të vazhdoj në sistemin. Të vazhdoj. Edhe sot ke një sistem të hapur. Më kam mbështetur, kam mbështetur 2007 se ka votu, unë s'kam votuar. Po sot. Po e them këtë gjë. Po them që në 2008, thashë. Po. Problemi është këtu, Rudina, që pikërisht pra këtë desha me të thënë që ai sistem majoritari që sistemi i cili ishte më i mirë, sepse lëvizin figurat, çan nota, qoftë PS-s, qoftë PD-s, ishin dy forcat kryesore politike, i ndrorin zonat elektorale sepse nuk marrin premtim me të ishin vajtë për para zjesë të tyre. Qëndrëm të aktualja. Tek aktualja. Aktualja është kjo problem të një. Prap nuk arrit të kuptoj, e kam thëmë publikisht, nuk e kam përsiri për fyrje, po të them që 99% në dorë. Pra ju jeni kundra Berishës të ka ndryshu sistemi. Po jo, të mbaroj i rësjetimin. Unë vetë personalisht jam personi ose politikanit e cilët mbështes kandidatet e primareve të paktën në 5 zonat të qakut e Elbasanit dhe jam publikisht i deklaruar ndër të parët dhe pikërisht ato nuk du të përsëris ato arsye të cilët parashtroi zoti Shehi dhe që na bën bashkë për zgjedhjet 14 majit. Un kam qasje tjetër me mënyrën se si është drejtuar Partia Demokratike, si rrodhën ngjarjet Partia Demokratike, problematikat e cilën ndodhet Partia Demokratike. Në çarkun që ju drejtoni ju do të mbështesni kandidatët të dalë nga grupimi Berishës. Pa diskutim. Ndër 7, 5 jemi dakord, po themi gjithë. Në 2 bashki kemi jetore rezervat tona, Dalpotu Gustavë dhe Zoti Shehi, që ka nevojë për riparime. Nuk është
herezi që disa kandidatët cilët, sepse e shpjegova më parë, jo të gjithë kandidatët janë kandidatët më të mundshëm potencial për të fituar, ose figurat më të mira të një force politike, konkretisht Partisë Demokratike. Shumica, pa diskutim, janë më të mira që janë zgjedhur dhe ne i pranojmë, por një pjesë kandidatët duhet të zëvendësohet. Po nëse grupimi i Ali Bea nxjerr kandidat në top 5 bashki që ju i vlerësoni kandidatët shumë jo, të mirë. Jo, nuk e kam kundërshtuar gjë të tillë, e kam thënë edhe në strukturat e ose në grupin parlamentar Partisë Demokratike dhe jam i ndarë, jam i qartë këtë pikë. Dhe pranoj pikërisht atë që tha zoti Shehi. Mendja do të sjellohet aty do të dilja. Nga këto gjithë mundësin për të bërë këtë lloj bashkimi, unë kam thënë 99% kanë në dorë Sali Berisha, profesor doktor Sali Berisha. Pse? Sepse ai është unë kam thënë tjetër kur Sali Berisha ka bërë marrëveshje të forta me kundërshtarët e politik, me ish-kryeministin, me kryetarin e Partisë Socialiste Fatos Nanon, me Edi Ramën, me Ilir Metën, e nuk bëka me fëmijët e tij politik që të gjejë nga marrëveshjet për drejtuar për të zgjidhur problem, kjo nuk shkon. Unë po them qetësin e ka në xhep doktor Berisha. Po pse nuk donte? Ta nuk e di. Ta maksimalizonte në kënd vështrimin tuaj, se çfarë interesi do kishte politik për të humbur pushtet. Tani pranë tash më filluan analizën, është shumë e gjatë me filluan analizën, sepse kjo analizë do të fillojë mbas 25 prillit, ose për mos më thon edhe përpara 25 prillit, se këto tani të gjithë figurat e Partisë Demokratike që kanë qenë pranë zotit Basha, që ishin ngjitur me zotin Basha, bëshin politikën bashkë me zotin Basha, si puna sa di vun gjithë shkelmin dhe thonë që vetëm ai kishte fajin. Po më ai kishte fajin, se ka qenë kryetari i Partisë Demokratike. Po mi po ato që janë poshtë, edhe sot kur ti ke Edi Rama ne, thonë gjithë, ai maskara, ai kriminal, ai pati fajin. Po këto vetë i bën gjithë elogje. A kupton? Po marr vendim edhe do të them, po bëj krahasimin, ngrej dorën. Tani edhe dje, deri dje ishin pranë zotit Basha, sot janë pranë zotit Berisha. Po të njëjtë, nuk i thanë kjo, ore, çmenduri kolektive kur dogjë mandatet. Pse bot? Atë çmenduri që nuk morët pjesë zgjedhjeve vendore, pse bot? Atë çmenduri që i dhat mundësitë Edi Ramës të ndrojë kodin zgjedhor 5 herë, pse e dhat? Atë çmenduri që bot që ndryshon kushtetuta 3 herë Edi Ramës, pse e dhat? Sepse populli shqiptar na votoi. Po për shkak të formulës, për shkak të formulave të shoqërisë së kodit zgjedhor, dole me të kushkum me të kushkum. Kjo një parti opozitare ishte Letëria, pati 110.000 vota merr 4 mandate, një parti tjetër me 35.000 vota merr 3 mandate. A kupton në disproporcional shumë të fort. Pra janë në politik do të llogarisësh veprimit të cilët ti merr sot, ka logjik që do ta ndjekësh që të jep efektin edhe mas i ditë, po mas një viti, mas dy vjetësh, kurse tek ne shohim sot për nesër. Dhe konkretisht këtu tani, po themi këtë. Përsëri ka kohë. Deri me 5 mars kur janë regjistrimet e fundit, doktor Berisha, më falni, po fatkeqësisht edhe sot pash një konferencë me kandidatët. 60 kandidatët, po. 61 kandidatë, 60 i bie kandidatët, e shikoj që i thot që tu jeni ju, sepse të tjerët më nuk kanë negocim. Pra, nuk janë ulën tavolinë. Po themi, grupi po qujmë veten rebel, atë çmendur atë që mund të jemi ne, grupi tjetër. I kemi thënë, ore duhet bëj një takim, do të bër, kemi propozuar platforma, jo një herë, disa herë. Unë edhe kur iku Luzi Bashmi si një prit, 21 mars që dha dorëheqjen, ka propozuar platformën bashkimit. Edhe tani është shumë e thjeshtë, po them unë. Diskutimi që bëhet për dy momente është. Një, lista kandidatëve, të cilët janë 61, mendoj që 10 deri në 15 bashkinë gjithë Republikën e Shqipërisë, ka gjëra që nuk shkojnë ose kandidatë që duhet zëvendësohen. Ulën tavolinë. Tjetra gjë. Pse nuk propozuat, në çfarë do kishte dëshirë? Pse nuk propozuat në atë moment që ishin kandidatët për primare, kandidatët tuaj ose kandidatët që mendonin që ishin potencialisht shumë mirë? Do të fillosh me ma diskutosh atë. Jo, jo. Po kam thënë pra kam thënë, e kam thënë që 21 mars, për para kuvendit 30 prillit. Shtyheni 2 muaj, që të marrin pjesë gjithë palët, ishte momenti kur dha dorëgjin Luzim Basha, jo dha ai dorëgjin, pra përzum ne, po themi. Ne në grupin rebel që na qyr sot, sepse po të ishin na kishë marrë në kokë herë, e mashëm aty Luzim Bashën. Vazhdosh me mashëm aty. Sa ikush sa të presionit që bën grupi i deputetëve, që ti më qartë. Ti je më qartë këtu po. Po, patjetër. Dhe ardhet përsërisht u propozua. Hajde mos e di, ju ka profesor Luzim Bashën, dhe ato që votuan, dhe votuan dhe ishin më të egër të përzinin Sali Berishën, Sali Berisha përpara, janë sot këtu Sali Berisha. Mu kjo s'më pëlqen pra ajo që tha zoti Shehi, ka që moral politike më. Ore politika nuk ka moral për ato që s'ka moral. Po politika ka moral për njerëz të cilët ka moral. Edhe që menojnë ndryshe nga të tjerët dhe që kanë janë të lirë të shprehin mendimin, qëndrimet e tyre. Por në këtë moment, megjithatë rrosi rrodhën gjithë ngjarjet, në këtë moment fituesi më i madh i gjithë kësaj historie do të jetë Partia Demokratike bashkë me Sali Berishën, nëse jemi gjithë bashkuar për kandidat për bashkët. Dhe humsi më i madh është Partia Demokratike bashkë me Sali Berishën, nëse nuk materializohet gjithë me 14 maj dhe dalim fitues. Edhe dhe jetë historia që do gjykojë të gjithë pasaj nga i parë deri tek i fundit sipas
kushtet dhe rrethana të cilët do rrjedhin pse ka marrë këto veprime. Siç po gjykojnë sot Luizin Bashën, që i vetëm Luizin Bashën, që thashë se ka marrë vendimet kurri vetëm për djeg mandatet dhe për të mos marrë pjesën në zgjedhjet vendore, të njëjtë gjë do ndodhi edhe mas 14 majit. Po dëm do ketë më vlerë, sepse dëmi mund të jetë i parikuperueshëm. Sepse një forcë politike që nuk rritet përpara zgjedhjeve vendore, sepse janë tregues i qartë për të djallu shpresës dhe për treguar që në zgjedhjet parlamentare që do të vinë, janë ato të cilët ti do të arrëzosh të mazhran që sot në qeverisje. Ndërsa ne çfarë bëjmë, japim oksigjen Edi Ramës, japim oksigjen mazhrancës, të qartë, për qartë, zinë, grindur me njëri tjetrin, këto ikin. Nëse me, në 2019 ja falem në tavolin, tani me kokurime të tilla, ne ja falem në mënyrë tjetër. Pra nuk ka logjiku, nuk arrit të kuptoj këtë gjë. Zotja Jazi, nga mazhoranca eksponentë të ndryshëm janë shprehur se ne fitojmë, kemi sigurt gati 40 bashki në zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë që ju akoma nuk keni bërë, domethënë nuk keni prezantuar kandidatët zyrtarisht për ta kuptuar se edhe si kanë, ku do të fidoni. Besiani është i butë, po s'kan zgjedhë fortë akoma këto. Se pritet vozin të fortë me të fortë kush jet. Kandidat. Ti kshu i ka këto. Ku e mbështesin gjithë të sigurt? Tek përçarja e opozitës? Jo, jo. Do lëm shpresën. Jo, nuk do zien ata se mund të opozien, çka do të vinë nga këtu. Nuk është kjo arsyeja që Partia Socialiste apo eksponent të partisë shprehen se ne jemi në gar për të marrë 40 apo 45 njësi administrative bashki. Është vjen nga shumë faktor, vjen nga një qeverisja deri tanishme, qoftë nivel qendror, qoftë nivel lokal. Vjen nga kandidatët dhe kryetarët e bashkive të suksesshëm që ka Partia Socialiste, patjetër edhe me mbështetje popullore, edhe të fortë politikisht, po themi. Se nuk besoj se fakti që Partia Demokratike është copa-copa Zot japi kënaqësi, nuk do të japi kënaqësi kjo besion. Nuk do të japi kënaqësi shoqërisë problemi. Partia Socialiste e shfrytëzon politikisht, e shfrytëzon si të bashkuar. Do të japi kënaqësi. Si çfarë? Si kanë 750.000 lekë, nuk di ku janë. Si pa Ilirin i ka fituar zgjedhjet. Ka fituar, dakor, ai ishte një gafe e opozitës që nuk mori pjesë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk ishim të gatshëm për atë garë dhe t'i fitonim maksimumin e mundshëm bashkitë. Ashtu si që jemi gati tani, për zgjedhjet e 14 majit, Partia Socialiste ka muaj që ka filluar procesin e brendshëm. Ka filluar procesin e sondazheve, qoftë për rikonfirmim të kryetarëve aktual të bashkive, qoftë edhe për figurat të tjerë, për të gjitha njësit, për të gjitha bashkit e Shqipërisë. Ka një pjesë të mirë, unë nuk jam pjesë e kryesisë Partisë Socialiste, por sigurisht nga të gjitha takimet që janë bërë aty, një pjesë e mirë janë thuajse drejt fundit, drejt zyrtarizimit apo kundërimit të gjithë pjesës më të madhe të kandidatëve. Sigurisht ka zona që ende po bëhen kalkulime normale, është e ditur dhe pjesë e çdo forcë politike të bëj kalkulimet e veta. Por, ashtu si që thash, Partia Demokratike dhe opozita të visi të dojnë në zgjedhje, pa tjetër ne jemi përgatitur që ta kemi bashkë për balë. Dhe nuk çuditemi edhe nëse është bashkë dhe nëse është vetëm, ne synojmë ato bashkë që thash. Konsumimin e pushtetit, kur keni 10 vite në qeverisje vendore, po keni dhe gjitha bashkitë e vendit, është kosto për ju elektorale, ndjeni si një lloj kosto elektorale, sepse edhe pse nuk kishit opozitën në zgjedhjet e 2019-s përballë, një pjesë e kandidatëve, njëri ka përfunduar pas hekurave, tjerë janë larguar. Ma, janë, pra ka pasur jam me 13% vota as herë. Ti refuzon të votar në votën 2019. Po sa personale të gjithë secilit, por kosto në qeverisë nuk them që shiko, patjetër mo në çdo vend unë nuk po them që jetë gjatësia pa tjetër ka kosta. Jetë gjatësia në politikë dhe në pushtet për më tepër, pa tjetër që shoqërohet me kosta. Por unë shof reagimin bazë, unë nuk flasë do të për gjithë Shqipërinë. Unë jam deputeti Qarkut Elbasanit, jam deputeti Gramshit. Unë shof reagimin e qytetarve bazës atje ku unë jam i zgjedhur. Më mjafton ajo për të bërë llogaritë e mia. Në makro pastaj janë të tjera faktorë që ndikojnë, por
jam dakord me një pjesë të diskursit tu, po nuk jam dakord që t'i kthejmë edhe njërë pjesë së parë që faj, do më dhe, problemi që ka ju opozitës që është e përçarë, që nuk rëzohet qeveria. Nuk ka, unë nuk mendoj se ka kaq kauzat forta sa Rama Dushka ka larguar një orë më parë, si që ta zonja Ajdari. Nuk është kauz një jetimi një polici në Amerikë. Për të larguar... Si shte polis? Për të larguar... Okej, një oficeri... Një oficeri... Një oficeri... Një oficeri të FBI. A i një e një polis? Tani... E kreministri si shte polis? FBI është... E kreministri në qatë... E kreministri nuk rritë në qatë... E kreministri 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 në qatë... Përndaj kanë ditur gjithë se ka qenë i rëndësishëm ai. Ka qenë shumë i rëndësishëm, ka qenë shumë i Kështu që përdaj dhe, po, vetëm ndryshime që kërë ministri e korruptoj, apo ja? Kushtë të thakte? Po kështu, kështu delë, kështu të thakte? Të mund tjetë e kullër, ta, e i ka korruptu... Kushtë të thakte? A shu delë në New York Times? Kushtë të thakte? A New York Times? Që prokuroria amerikane... Logika, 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 nuk kam turp, mund të themu që ka korruptuar Edi Rama atë, të është takuar 5-6 herë. Ajo doli, ishe dashur aty, doli në televizor, sa që kanë vërtetu. Kushe të regom të ne po e zonit ato logika. Ne do mejme akusë zyrtar. Edi Rama është në netim, ka nështetin amerikanë. Fakë, minimumi që mund bëjmë ne si deputet, ose ti si deputet, ashtë një njëri që ke përgjegjësi institucionale, që përfaqëson, ti minimumi, po pa tjetër që e kam... Thotë në një rreshtë ose në një faqe që Rama është në hetim. Është në hetim, është në hetim. Atëherë ju keni një akt akuzë që unë se kam. Pas keni një të fshetë. Po pra se ju ja bën Edi Rama të zyra aty një version tjetër, ja shkruan Edi Rama një version akpadie, po ju garantoj që Edi Rama është provokatë 10 herë. Po themi sikur po debatojmë, hajde bëjmë këtë, po çështja është ajo. Tani ti duhet të ikur ajo, si deputet edhe spakun këtu, edhe spakun, që të filloj hetimin sepse spakun se pengon asgjë po çfarë do të thotë. Po mirë zoti Ajazimi, që ju e doni me fakte konkrete. Pse thoni ju për Sali Berishën që është shumë problem se shpallur non grata nga Amerika? Do të thonë Amerika zyrtarisht. As për atë s'ka zyrtarisht e ka shpallur. Në një fakt konkret, pra, ka një vendim. Dhe Amerika në një hetim të saj shumë serioz, po, thotë që ky shoku i Edi Ramës, polici i FBI-s, po, ka marrë nga zyra Edi Ramës informacion për të goditur opozitën. Kush e thotë? Kjo mjafton. Vinte këtu, merrte rregullonte punën private me Edi Ramën. Ato të natës dhe Edi Rama i thoshte më shikoj çik të më godasësh opozitën. E thot akt akuza Fabian. Ma le mos i shpërvoj akt akuza. Akt akuza. Ta bëjmë zbërtimin të një mjet analizën. Ndaj një personit vetëm. Dhe ka me që kalova tjetër. Dy akuza ndaj këtij personi. Kalova kjo pika tjetër. Ne tani s'do merremi me policën. Ne merrem dhe facilitim dokumentash. Tani na the cili është fakti dhe fakti është logjika. Një polic shok me kryeministrin që i kërkon favore private për naftën dhe kryeministri si këmbim kërkon të godasë opozitën. Ky është korrupsioni. Ska brina korrupsioni. Ku është kjo? Ku është kjo? Ku është kjo? Kjo është kjo lidhje logjike që bëre ti. Ku është e faktuar në akt akuzë? Dosjen për dyshimin e muzimit të parave ruse ka dalë, thot akt akuza, nga zyra e kryeministrit të Shqipërisë. Për qa do më shumë se ka që do... Nani, ju mund t'jeni të kënaqur, por si kanë vënë pranga të akoma dhe akordër... Kronologjik të dhe gjithë gjarëve, se qa ka ndodhë, si janë takuar, si janë takuar, që da janë takuar... Merë me anën morale dhe politike. Që morale? A morale të kujtë, Sule? Kujtë? Anën morale dhe anën politike të kryeministrit. Qa ka këtu për të pamoraqme? Pa moraqme, që farë ka? Që ka takua një zyrtar të FBI? Jo, për shumë mje ka për që ka takua, du të takua si pas regullat, kush është regulli? Kush është regulli? Si pas regullave të një kryeministri ka taku komplet si pas regullave të veta. Regulli, zotja Jazi, është kryeministri, nëse ka një informacion, ja qonë organeve të veta një zbatuse, nuk ja qonë FBI-s. Ka një informacion kryeministri që ka një problem me parat e lobimit të partijës opozitare, ka instionet e veta kryeministri. Ka gjukatën, prokurorin e vetë. Kush e tha që ka taku për të gjë? Si? Kush e tha që ka taku për të gjë? Pra i ka quar dosjen nga zyra kryeministri, thot. Pra janë gjithë, zullon e vare, me zotnin të mobiles, më bjekeqë, përse këmë qika i rje dhe i gramë që të kuptot, po shika, këto, sikur kryeministrin, ta kapin sonder, kuptot i atje, me kujt dion të da paret me një zyrë, atje këto do thonë që jore fluturone, nuk është që, thotë, së është vërtet kjo, se këto janë gjore që ka ndodhë Shqipëri. Kjo është një rje që doli
tha, ra aeroplani atje për hekurin muzike, mbani mendju? Ishte Mushkonja. Tha, këto janë Mushkonja. U mboll Shqipëria në drog, në vend të Minskit mbillshin drog, kuptoti ajo? Tha, këtu s'ka kur gjë, tha, zero, tha, kuptoti, derisa përfundoi ministri vet i mbrëmt. Jo ministri kultur. Mas Katria Zbiu, se vetë Katria Zbiu ka qenë për drog. Për këto muhabete. Tashi këto të rastet e fundit, kjo e inkineratorëve. 30 milion i merë një plak që ka vdek, 30 milion tjera i merë një që s'ka shkuas në zilë. Kuptoti edhe kjo thot, po s'ka asë gjëmër, thot. Gjorë, po s'ka ndodhë gjë, kuptoti, bën pjesë në Budalajt, dhe qërë, thot, ka gjithë dhe i fjallë, që shumë manqë, e tha dhe zotëria, kuptoti. Tha që përgjësia është individuale, por e diku që është individuale, përgjësia penale, penale mërtije, për të marrë morale politike, jo. Të qojnë në burg, përgjësia politike është mëra parë, është morale, pasaj është dhe politike. Në më thonë, ka një sër segmente që i kalon përgjësia, si që e një ministër tjetër, për i po këti të hymë prapë mbrënda për inqeneratorët, kjo thotë s'ka ndodhë kur gjë. Deputet në më dhe kjo akuzot, u arrestun në punë si dhe vetë për dit, një shefi kabinetit financa, kjo zonja këtu që ka da paret me pastruset. Në të gjithë këtu bëjnë sigur. Në më thë që ka administratët të mbushu edhe për kjo. Dhe fundit, me ajdutë edhe kësë kasë një fajë. Këtë atë kësë kasë një fajë, këtë gjithë shumë administratës zonë burgë, 6 deputet dollën me qështje penali, 6 kryetarë bashkisë dollën me... Kjo e thot përgjësia është individuale, po ti përqërje... Po ti që kem letë gjitha i duhet, s'ka si përgjësia. Po përbalë sa i Partia Socialiste fiton, zote që. Po përbalë gjithë sa i panorame, që bot pra Partia Socialiste fiton. Nuk ka besim që dhe darët e opozitë. Apo e beson që shka thot e ti? Ja, po më domi të shpjegojmë të për respekt më s'flatë. Ja, në edhe këto që thot ti, por unë po them ka dhe i gjë tjetë. Shqipëria është një vënd post-komunist, me i mentalitet pa institucionet demokracisë në kokja, se demokracia nuk janë ca ligje, ca regullë, ca kutia votimi. Është besimi që ke ti për institucionet demokratikë. Besimi që ke ti ke zgjedhja, ka alternativë. Ti këshu si që është bërë në Shqipëri, që kjo kontrolonë, bankët, guvernatorët, policët, gjukacit, gjdo institucion që presupëzohë që është i paparë, parlamentin, ja zotria, unë besoj që është i ri dhe i shkollumë. Në kaq vjetë sa ke aty, nuk e ditë, mund të keshë mandat në parë, po shok tjerë që kanë 10 vjetë aty. Po si nuk dëgjove një deputetun që të ngrejt dorën në thotë, orëm, duket se dyshoj, jo se është e vërtet. Ka mundësi. Që këtu po vjetë, ku e dihë, projekti i Durrësit, nuk më pëlqen shumë. Jo, do të shkojë zgjat jo. Ton ngren dorën pam gjithë. Po, është braçë që ngren 100. Prit, po duke i kontrolluar gjithë institucionet. Vetë institucioni më kryesor i demokracisë, që zgjedhja reduktohet, relativizohet, bëhet i pamundur. A bën zgjedhje sot në Rusi? Po bën në Turqi. Po bën në Turqi, në Rusi, ku ka autokraci? Ka nevoja si sistemi ndi. Nuk bën më zgjedhje se ti ke kontrollu Serbi, i rrun ala. Prandaj do kjo punë. Shtoj kësajt ato vullnetarë, qëri që ujnë të patronajistët, të ashtin e ka dalë të... Ka dalë i tjera të... Aktivistët. Këtë të që ki mërën gjithë ditën me këtë. Qëtë që kaja? Jo mërë ja. Për s'ka si që kaja. Si s'ka si gjithë kej. Ja që për të shohë pështit. Jo mërë ja për të shpegoj me gjithë pyte. Po e milisi ka gjithë kej që bërë. Në marë në jërë me në administratë publike. Ke punu në jërë në administratë publike. Po kam punu. Me qeni jërë drejtor ose vartës. Jo, vartës ke qenë. Me thënë e i dritori, po që ke qenë praset për administratis? Kam qenë post-politik, post-politik. Post-politik, i pa qenë që urdëroke për këtë. Patronizist. Si më t'i thush, i dritoresha e shkollu, si thot pësusit. Po? Bëj 20 klikime ti për qeveri. Bëj tak, jepi tak. Po nuk i përqenë mërë qeveri. Administrata publikat meret me politikë. Jepi tak, jepi tak. Ka thelbi tani, gjithë problemet për ishte. Më i gjatë thelbi se ka. Jepi tak e ty. Prejt, këta ke sharti. Kjo, a i në punë si atje i administratës, drejtori që i thotë, ti asaj gocës, ti këti qonit tit, të gjithë në punëve, ju do klikoni për ditë për drejtori, për kërëtarën e bashkinë, për ministri, për qire drejton të politikishë urdhëron në administratët. E ka pëndaluar në administratët e ligjë. Ka pëndaluar me ligjë, marbushë. Dhe me thotë, ti shke ligjë. Civile, civile, jo ushtarani, administratët civile. E para punë, se dytë amblodhe patronajistët,
Morën dhënat e mia tuaj. Ata janë antar të Partisë Socialiste. Po çpunga me numrin tim telefonit, me numrin tim të ID-s. Me kë mësues po? Gjimsuesit janë antar të Partisë Mjekët dhe të tjerë mësues. Ju e dini shumë mirë se si bëhet ka numrin tim të telefonit. Po pse ti mori ai? Se për të për këtë. E di shumë mirë si bëheshin mësuesët, mjekët dhe infermierët në atë kohë. Po. Apo jo. Po kjo s'do të thotë se duhet të bëhet. Po jo. Jo. Po më vjen mirë shumë mirë. Do bë prapë kjo. Faktën te kjo. Jo, jo. Po s'po them që prit të bën. Tani ta mbaroj. Ta mbaroj. Ja më thua si e bën ti. Jo, ta them unë një fjalë. Po. Të paktën ata që përmendet administrata, një pjesë e tyre, po themi futen edhe këto tre kategori që tham, mësues, infermier e mjek. Këta janë të tre kategoritë që sot janë më të mbrojtur 100%. As i heqin nga puna, as i merrin në punë se ka tesër partie, por sepse ka konkurim, ka portal dhe futen në punë. Tet një që ka ankesë. Kjo është histori e këtij dhe digjitale. Iku kjo. Tani se partia socialiste ka antarët e vet. Ka ata patronazhistët që thoni ju dhe shqyr që i ka. Ka dhe ata aktivistët. Çfarë problemi ka? Çfarë problemi ka me urdhën? Profesor, si duhet të keni ju në organizimin e një partie? Organizimin e partisë Kjo është për të mjekët, për mësuesët e tjerë. Dash. Jo një minutë që tha ju janë mbrojt. A di pse mbrojt me ligj, kaq e thjeshtë. A di pse janë mbrojt? Është se historia që të braceletat që drojnë, që tha, ke frikë grundi? Jo, tha nuk kam. Pse ta ke frikë? Tha, laje në tha, gjellën e bëj për pastru pastroj. Tha, pse ta ke frikë grund? Edhe ju, ato s'ka frikë, ose sepse votoj për ju, ti e keni gjetë metodën, votoj për ju. Ato do të thotë një minutë në drek apo në dal. Një minutë, një minutë. Ne jemi në zyrën e shtetit. Një minutë, një minutë. Ata të bardhëza, ata të bardhëza, lidhë kur duhet, bën dark. Shikoj çik këtu. Sot më shoj. Vetë dur, ka se shtetit më. Tregoj rasti. Se ka por ke më çak, se të ndalon me ligj pra. Zyrmë, si? Në administratë publike. Të ndalon në mjes të lojës vet. Jo më po dalim darkë të vjes të ndaluar në sundajin e vet këtë komunikim. Po që ndaluar. Shikoj çik të kjo. Nuk e ka ndaluar që pas ajo. O besa, shikoj çik. O besa, shikoj çik të sot. Një njeriu im. Jo që tregosh ku ka rrit. Po më ndjom më ndjon një rast më një. Atëre i bie kështu si thotë. Që të gjitha në administratë janë antar Partisë Socialiste. Jo të regon të aman, që ju i keni zgjep, që i keni seleksionu, ato që janë kundër i keni vëdu, i keni person, nuk pas ka probabilitet që 50 atjetë. Tani është kjo apo kjo? Të dyre, si ajo kjo? Çfarë do të më bësh? Ne jemi këtu keni bërë administratë, biznes çfarë? Shikoj këtu. Nuk është fare. Kjo do të vetur 6600 lekë. Sot një njeriu im, i cili merr biznes, më solli edhe faturën dhe këtë, dhe takova. Po. Edhe çdo vetur që kalon traun e Kuksit paguon 6600 lekë, sot me euro është 1160. Ka kohë kjo? Po. Ka kohë për fuçi më për gjë. To nuk lojë sola po thotë që shtuar 1200 lekë. Një minutë, një minutë. To nuk lojë rast për të vjet. Nuk lëmë, nuk lëmë mënyrë. Ja, 1000 lekë shoh atje që kanë sot. 1000 lekë edhe. Dash, ku çfarë lekë? Çfarë lidhë ka kjo? Po kush? Jo, do të djeptun. Ai disha thash këti. Ku do dalish pra? Po ta jap këtë tha. Shi çiket e than orën, minutën kur ka kaluar ti, tha se ma gjen, tha kush ka kaluar makina, tha morëm qafa se të vinë këta gjëra të vjetra. Të shkrit ka paguar në një vend kalim çali. Po kuptoni ku ka rënë njerëz. Po shikoj me ojë të frika, frika. Po intimidim, frik, frik. Kush problemi, problemi? Kush problemi? Rujtë për 1000 lekë me gjë shqiptar. Po çdo vend vetëm mënyrë për të vjes. Jo, ama ta. Po jo, po duhet ta paguash atë që të jetë të mirë mbajtur. Si paguon me lekë shqiptare? Ti ke lekë shqiptar po ero, s'kam ero. Po paguaj edhe më. Mirë, mos ngelemi të gjithë. Problemi këtë ti marrin me pak reklama dhe rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit. Sa lidhje ka ajo? Jemi rikthyer në pjesën e tretë të emisionit, zoti Topollaj, për të vazhduar diskutimin sa gjatë sa ka. Qoftë edhe në këtë vështrimin tuaj, po edhe duke i parë të gjitha indicet që merrin për të qenë opozita e bashkuar në 14 maj. Po ky është thelbi i diskutimit tonë. Ne bijem të gjithë dakord që gjendja në Shqipëri nuk është mirë, edhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste e pranojnë që mund të ishte edhe më mirë, sepse janë brenda logjikës së tyre politike. Po është shumë e qartë që në Shqipëri
Në Shqipëri çështet janë shumë problematike, të situata është shumë problematike. Dhe pyetja që shtrohet është si ka mundësi që në këtë situatë kaq problematike, me një qeverisje kaq të rënd, arrogante, të korruptuar, dhe me të gjitha që mund të bëjë një qeverisje, opozita përsëri nuk ka rezultat. Dhe opozita nuk ka arritur të fitojë kundrejt mazhorancës edhe kur ishte e bashkuar rreth një vit e gjysmë parë. 25%. Sot shanset që janë duke u zënë se kush do të mbajë oborrin e Partisë Demokratike, për këtë arsye janë më të ulta. Ai na i ka fajin Edi Rama që opozita është në këtë gjendje për përçarjen të paktën? Jo, në këtë pikë nuk na i ka fajin. Sali Berisha thot po. Nuk na i ka fajin Edi Rama, po nëse Sali Berisha do të pajtohet me Ali Bejain dhe të merren vesh me njëri tjetrin që të dalin me një kandidat përbashkët, këtu Edi Rama nëse duan ta bëjnë këtë gjë, s'ka asnjë rol, sepse ai është një person i tretë jashtë këtyre dy palëve. Kështu që ne prandaj nga Rama është e vështirë që ai të ta bëjë vërejtje. Po nëse kjo është gjithmonë neve na del një njerëz që komandohet nga Rama, që deri dje i kemi pasur njeriu më të afërt, me cilin bashkëpunonim dhe thoshim që ky është lideri që do na sjellë njeriu që do ndryshojë çdo gjë. Dhe një ditë bukur të gjithë njerëzit na dalin armiq. Nuk janë kështu. Nuk arriti dot të shpjegonte asnjëherë se nga i buronin pra të ardhurat e atyre leve që ai mori për të paguar pra lobistin e tij në Amerikë për ato foton e famshme. Për të njëjtën arsye. Në fundit po të kishte qenë njëri që kishte bërë një gabim e kishte thonë hapur, që unë bëra për këtë arsye. Ndërkohë Rama nëpërmjet Megonikën ka hapur një hetim për lobimin, po pse po të shpjegoj se nuk mund të thuash. Domethënë Zoti Berisha u nda me Zotin Basha se ishin historia e parave ruse, për këtë u ndan. Do të ta shpjegoj. Unë mbaj mend që s'ja ndar për këtë. Ja ndar një ditë që Zoti Basha përjashtoi Zotin Berisha, s'ja ndar fare për historinë e parave ruse, madje Zoti Berisha ishte mbrojtësi më i madh i versionit të Zotit Basha. Tani nuk është ky historinë nga mbrapa, besoj që kjo histori që sapo gatuar. Ne për atë që shikojmë televizor, ky skandal që sapo është zbardhur, mendoj që jep një logjike gjithë situatës dhe deri ku ka shkuar pra se çfarë ka ndodhur dhe një lloj shpjegimi pse Zoti Basha ka bërë ato marr ato lloj vendimesh pra që ja ka dhënë pushtetin Edi Ramës në tavolinë. Pra ai njeri ka qenë një për 9 vjet shumë të madhe nga Edi Rama, sepse do na sillte në pushtet me të djathët nga e parë si tani ti kë ke dëshirë të mbrosh Ramën apo Bashën tani se nuk unë kam dëshirë të mbroj logjikën tani nëse ti më thua mua që ne kemi zgjidhur se kemi zgjetur tradhtar që na ka bler Edi Rama Lulzim Bashën, hajde po e pranoj unë, por e shpallim tradhtar atë, nuk e qasim më. Do të ta shpjegoj. Fitojmë mbas kësaj fitojmë. Do të ta shpjegoj. A fitojmë mbas kësaj, nëse ndodh kështu. Edhe nëse është kështu situata. Do të jap një shpjegim. Pastaj ti gjykoje se unë s'e kam thënë mendimin. Po ja, ja ta përfundoi Fabiani dhe vazhdoi. Shpjegon. Do të shpjegoj, dakor. Ta shpjegoj. Po pra, unë mendoj këtë që në kohën që doli skandali, pra mbas fotos që bëri Zoti Basha, pra atëherë ai nuk dha një lloj shpjegimi, doli publikisht dhe në fakt e ndryshoi historinë, sa njerë e kanë paguar disa ata njerëz të diasporës, në biznesmen diasporës. Pastaj e ndryshoi historinë, tha burimi tha nuk është nga ata, tha po është personale, nuk e di se ç'dha një shpjegim. Tani ky natko e kishte të drejtën për të na thënë dhe sot e kësaj dite ka prapë të drejtë na thotë. Sot e ka detyrimin. Sot është breta vetëm drejtësia vonon, po nuk harron. Tani ty të doli një e vërtet në thonjza që këto lek ndoshta kanë qenë një skenar i Edi Ramës për ta bërë në atë lloj mënyre që këto lek kanë ardhur nga rusët. Kupton? Kanë ardhur nga një kompani ruse. Na doli gjithçka nga rusët. Na çek, na ndodhi që s'çeka. Tani domethënë bashat paktën nuk çeka spioni ruz. Po për një parë çeka vetëm. Po ama ky është rasti më të mirë, çeka i korruptu. Do të heqë ai komisionin. Po çaj duaj ai fokus. Jo vetëm jo vetëm çaj komisionin. Jo i korruptu, po është i komanduar. Po pse çeka i komanduar vela më tani? Është kapur para këtij detaj, është intimiduar nga Zoti Rama për shkak të kësaj, sepse e ka patur një hall. Ai mos kishte hall, e kishte deklaruar nga kishnarë dhe lekë. Të lutem mos më ndërprese. Po po për ta mos më ndërprese. Rudina po thot që Zoti Basha përjashtoi Berishën, se ja kërkoi Rama.
tani, pa, momentin që Zoti Basha ka qenë një hasma, Zoti Basha ka qenë një komandum, dhe diku ka qenë, se ka pas frikë se do të dilte burimi legve që i këtyre parave, se janë nuk janë pak, janë shumë, dhe i mba përgjegjësi morale politike në postin që ka. Tani, qoftë ai nuk e tregon të do të haqë që kishte, nuk e tregon të Zotit Berisha, nuk e tregon të do të njëriu tjetër, atëherë ky ishte i detyruar që të bënte atë që Zoti Rama mund t'ia mbante pra si diçka tha e Petrishtë Veshin dhe ti thonte që dëgjoj që këtë ne e dim se kush e ka, sepse kemi çu filanin, siç ishte rasti me Gonin. Po si po e pra. Që mund ta ketë zbuluar shumë mirë se nga kanë ardhur ato para. Po mirë, shumë mirë. Dakor? Dhe tani jemi në pikën që Zoti Basha ka shku dhe deri aty që përjashtoi pa pyetur deputetët, pra, pa pyetur asnjë. Përjashtoi dhe Zotin Berisha nga grupi parlamentar. Për arsyet e veta që nuk jep shpjegim ende. Tani na jep version, ai çdo gjë e ka nga Zoti Berisha. Tani thotë jo, po se ai është. Po kjo gjë tjetër se si e ka raportin, ne nuk shpjegojmë këtë më. Edhe e fundit, këto deputet që ka mbrojtur Zotin Basha, tani e din shumë mirë hallin e Zotit Basha. Ka qenë i komandum dhe ka qenë nën trysninë e Zotit Rama, se doli të paktën gjysma e vërtetës që këto para, dhe ai është shpiru tani se thotë, shikon, doli e drejta ime, ai dhe sot e kësaj dite që duhet të flas, ai nuk flet. Po, shumë drejt. Edhe ka këta deputetët që i rrinë mas, pse i rrinë më? Mos i rrinë më pas këti, se s'ka më sens të rrinë më pas. Që ta përfundoj logika, pa pjene do të kalim. Ja që të flasim ne që nuk i rrinë pas kërkujt. Po, në është e pa logikshme se pse i rrinë më pas. Po, do me t'i gjutë që unë t'i një gjovë atë njëtë e këto. Ta që unë them që ky Zoti Basha, se po mërë me mate, i ka sa gjynafe ky, se s'ka tregu ku i ka gjetë legët, si nga ardhën, si bënë. Po, atë gjunajin e madh që akuzut, ju i jeni rublave, i rubla këtu na doli që s'kishte punë me rublë. Po sepse nuk na jepte pra shpjegimin. Po mi pa tash ju e bash shpjegimin, të paktën tash i shkrini komisioni. Dini dhoni ti ky. Shkrini komisioni. Ka Edi Rama është ju bëni një komision me kryetarin e partisë dhe partinë e djathtë shqiptare e qitët të bleme nga rublat ruse. Vend gjithë qitë qiteti Ramën, e socialistët me rublat, sa tje janë rublat të rrët. Një njëri mund të tregoj shumë thjesht, mund të jetë një shpjegim, a i e ndryshoj historin në disa njërë, edhe kjo nuk mund të se. Ja i ka gjithë gjunat e vete, po nuk justifikohet rënja opozitës me këtë. Personalisht... A ti pëse ka gjunat e Basha? Jo për këtë rublave që është shqyqyr, që se unë s'kam besu unë e që do kisha rublave. Se unë nuk besoj dhe për këto loj mua betesh. Sepse s'je i Zoti, humi ka 3 herë zgjedhjet. Sepse në zgjedhjet e fundit vetë që të hymi dolën për jashtë. Po pse nuk e tregon burimin e parave? Prit, ma lena atë më se s'mim ku mund të tregoj që është detër. Mua e betë e gota. Kjo është i gjitha dhe kur ka 2017-ën, i ra me shket një marveshje që në afroj Europa shumë e mirë. Kuptotja. Dhe pranuam pasaj një gjysë marveshje që u bëm e tjere. Kuptotja. Që dolëm nga zgjedhjet administrative. Dhe që nuk morën pjesë. Pra Edi Rama sot ja dha atë. Që nuk morën pjesë në zgjedhjet. Po ne parlamenti është tempull i demokracisë. Po mi po thotë, do të ekzistojë opozita fare, ti do të vogë një Edi Rama, kjo logjika. Pa që ta ka humbur në demokracinë e ishte i pandë politikë. Pra vera, domethënë, nuk ishte i vlerëshëm i pa. Unë si opozitar dhe një gjysëm të këtyre gafave të Bashës, nuk janë vetëm të Bashës? Janë bashkë me Berisha. Pa i me dramë dhe me kërësime për dëzë me gjithë. Pra, pra, pra. Gjithë i hojë që mandatë. Unë si... Kur baron zgjedhje, bëndë i kongres, to. Bashkë. Edhe Berisha të rritë, me dure, me fitore, me... Ani, unë si opozitarë... Nuk jenë zotë me bëjë një asë një analizë realisë të që ndonë. Zotë që ndonë. Me gjithë atë, po të thëmë. A mendoni u e për shëmbull që Zotin Rama e ka shtur Zotin Basha për bërë një qeverit për bashkët? Nuk e di. Tani, a jenë në gjëndet i sotë... Fanta politikë, së mere më më rritë. Tani, po tani se ti ke përvojtë janë 2-3 gjëra, prandaj është diferenca. Prandaj unë duhet një gjë që është një përgjigje. Po kuptoj 2-3 gjëra. Ja ta dëgjojmë rutinën, si ishte? Pikërisht. A me në kohën marrëveshje në 2017-s. Ai adhuroi Rama gjysmën e qeverisë. Po menaxhu zgjedhjet. Po. Dakor? Mbas asaj, kur doli skandali i Muzinit, që ishte
Atëherë pse Zoti Basha nuk e tregoi të vërtetën? Çfarë mbante atë? Po e di. Çfarë mbante? Jo vetëm tu du për voluntate politike. Dhe logjika të çon, logjika të çon. Logjika më më çon. Që ishte nënsjetu, domethënë ishte në nën presionin, nën trysnin e dikujt tjetër që nuk e tregonte dot vërtetën. Pra, i la të gjithë të Hamendsonin që këto para, pra nëpërmjet skemës që doli, që këto para kishin ardhur pra nga një kompani ruse, ndërkohë nuk u dha shpjegimin e tij. Pse ndodhi kjo? Sepse ishte, domethënë dukesh e qartë që kishte presionin e dikujt që e mbante pa thënë të vërtetën. Pra kishte bërë diçka, kishte dikush, ishte dikush pra pas skenave që komandonte ose e vite këtë nën presion për mos me thënë të vërtetën. Edhe sot e kësaj dite që ka dalë ky skandal që New York Times, një nga gazetat më prestigjioze të botës, thotë që Edi Rama bashkë me këtë FBI, me agjentin FBI kanë përdorur pra pushtetin e tyre dhe kanë përdorur kundër bashës pra, po thot kundër një tjetër. Kundër bashës pra, do më bëj atë bash. Tani u vazhdoi, ta kam nevojë vetëm për një. Jo, unë. Më fal, edhe ai ende shkruan tre reshta në Twitter. Thot doli e vërteta, po dil thuaj. Çfarë do të flasë, ai është kapur me presë të dorë. Ju e keni kapur se ai është shërbëtori i Tiranës. Ende tani çfarë do të flasim ai, është shumë e qartë. Ja flasi ai kundër komisionerëve, kundër. Ju e keni kapur atë që i shërbente i Tiranës. Tani tashi duhet na thoni, a ka gjetni gjë këtë komisioni? Jo, ti ke gjetur komisioni për banë. Gërmotare, gërmotare. Është shërbëtori i Ramës Bashë, ka gjetur. Tani un logjikën time nuk do ta vazhdoj më përpara sepse bas. Jo, ta përfundoj. Rutolla ta përfundoi, mund ta përfundoj. Deputetët që janë aty që mbështesin. Okej. Jemi bollë. Jo, bollë. Dina bëri shumë mirë që më ndërpreu sepse un do ta lë në mes atë që nisa të thosha se mbas shpjegimit të Rudinës gjëja është shumë e qartë. Opozita ka dështuar deri sot sepse Edi Rama komandonte Lulzim Bashën. Që do thot me rregull treshi që tani që Lulzim Basha na ka ikur, me da ka duhet fitore të opozitës kemi një njerëz tjetër, një njerëz që nuk korruptohet dot nga Edi Rama, jo, po. Do fitojmë me ata më. Tani suksesi është i garantuar. Bravo. I tër problemi është që mbas kësaj do na vi suksesin e apo e kemi këtë historinë. Isha dhe me ta thot ne do të fitojmë. Dhe të tradhtis Lulzim Bashës vetëm për të kaluar debatin e ditës, se nëse suksesi nuk na vjen përsëri, por marrim një rezultat edhe më të dobët se kur kishim Lulzim Bashës drejtues opozite, do të thotë që pas ka qenë problemi vetëm Lulzim Basha. Unë mendoj që s'ka qenë vetëm Lulzim Basha, dhe jam sigur që rezultati do të jetë që të justifikoj logjikën tënde që tani që e gjetëm armikun dhe tradhtarin dhe izoluam tani do kemi rezultate të mira. Unë mendoj që problemi është më i madh. Problemi është që neve i themi gjërat si na intereson në atë moment. Në atë moment, ditën që doli skandali i parave të pamundura për t'u deklaruar nga Lulzim Basha, sot njerëzit që i thonë fjalët më të rënda, atëherë mbronin dhe thoshin që kush guxon ta pyesi Lulzim Bashën ku i ke gjetur 500.000 dollar me të bëj foto, është tradhtar dhe është armik te Edi Rama. Sot këta njerëz flasin me gjurë shumë të rëndë se të gjithë ne tjerët që në atë kohë thoshim orë ç'është ky kryetar opozite që harxhon 500.000 dollar me bëj foto se duhet ndonjë foto e madhe. Problemi është që ne i themi gjërat për të kaluar ditën. Dhe agjenda individuale më kjo gjë nuk na bën të besueshëm. Një opozit që deri dje e ngrinte në qiell Lulzim Bashën dhe e mbronte pa argument. Sot thot fjalën e fundit për Lulzim Bashën, ka mungesë koherence dhe nuk është vetëm në raport me Lulzim Bashën, se ja e mundëm Lulzim Bashën. Është në raport me gjithë konceptin politik. Pse? Se qëllimi është që të mbajmë oborrin e opozitarizmit, se duke mbajtur oborrin e opozitarizmit nuk vim asnjëherë në pushtet, po ca privilegje i kemi dhe ca mbrojtje dhe ca të drejta i kemi dhe ca dhe kjo është loja dhe kush penalizohet penalizohen mbështetësit e opozitës që nuk vinë dot asnjëherë në opozitë, po mbi të gjitha se s'është ndonjë problem i madh kjo, penalizohet vendi që ka mbetur me një qeverisje skandaloze, edhe në këtë qeverisje skandaloze një kontribut shumë të rëndësishëm ka opozita shumë e dobët, e cila ka halle të tjera nga qëllimi që duhet ketë çdo opozitë që të ndryshoj atë që po ndodh. Faj kryesori dhe përgjësia kryesori bie kryeministrit, sepse ai ka qenë që ka dirigjuar dhe ka bërë gjithë të skenar të lig kundër opozitës në mënyrë se si e ka menaxhuar gjithë situatën në këto 4-5 vite të fundit. Ai, domethënë, ka vënë kaq shumë presion
te zoti Basha apo nëpërmjet shantazhimit që ka bërë brenda opozitës dhe për çfarë? Të lutem mos deri në vetëm e vetëm kuptoj logjikën që fajnë ka vetëm e vetëm që ka të dobësonte opozitën deri në atë pikë deri në atë pikë që të tregonte sepse retorika këtyre gjithmonë kjo ka qenë që ju zbëni ju kështu duke përçarë opozitën duke e fyer opozitën në parlament duke përdor fjalët më të këqija kur ne kushtojmë vetëm tonë çfarë ka ai ai lum e ka gjetë arsyeja ka qenë kjo që ja ka mbushur mendjen Edi Rama zotit Basha që ti nuk fiton dot. Po tani që zoti Basha nuk dhe zoti Basha e ka besu dhe ka thon i ka thon këtij që hajde tani shtymko. E vetëm mënyrë që ti nesër do bësh diçka dikush i kryeministër ose zëvendës kryeministër sa asat post nuk besoj se ja dhuron ai kollaj është nëpërmjet bashkëqeverisjes dhe zoti Berisha apo kushdo tjetër që ka qenë në Parti Demokratike për 32 vite nuk do pranonte kurrë bashkëqeverisjen. Nuk e thot nesër, sepse i thot gjërat mbi bazën e interesit momental për të kaluar debatin. Prandaj opozita, qeveri teknike para zgjedhjeve, pra zoti Basha e bëri këtë gjatë për të menaxhuar zgjedhjet. Pra, se kishin rast se do i vitnin zgjedhjet. Po pranuan që të ishin qeveri dhe demokratët pranuan që të ishin qeveri po, teknike. Po a e morë veshti se çka u tha brenda të ato bisedime 3 ditë rritën në 6 orë në pizza. Ka qenë të tjerë, ka qenë vetëm se po pranuan. Nuk di se problemi i opozitës sepse nuk ka sukses. Ka qenë vetëm është ka qenë vetëm çfarë transparencës si është ka qenë koordinos, ka qenë tjerë. Mirë modelin që e ka të njëjtë si qeverisja të kryetarokracisë dhe mbështet një sistem. Mungesa e koherencës është se përmendimin tim ai qëllimi është të mbajnë opozitën. E vetmja zgjidhje është krijimi i poleve poleve të tjera opozitare me një mundësi krejt tjetër politike. Atë që tha zoti. Përgjegjësia kryesore i bie që të dalim nga kjo mundësia që luftojnë dy baloz, ndajnë të njëjtën plaç, s'ka rëndësi se kush i fiton zgjedhjet, problemi është të ndryshojmë mundësinë dhe të ndryshojmë këtë model opozitar që është vërtetuar deri sot që ka qenë dëshmuar. Do të gjesh një zemër Fabio ku di gjesh. 750 ka marr rrugën. Do të garoni për Partinë Socialiste në Gramsh? Diskutohet emri juaj. Patjetër si çdo po themi pjesëmarrës politik dhe nivele të deputet apo unë nuk them që do të garoj përderisa organet vendimtarëse siç është kryesia nuk kanë një vendim. Nëse do ju proponojnë të pranoni patjetër që të gjitha vendimarrjet e partisë janë të zbatueshme në kuptimin e mirë të fjalës. Në rast se kryesia do të vendosë që unë do të përfaqësoj patjetër do të jem i hapur ta konsideroj dhe do ta merra parasysh. Zoti Sula, grupimi Ali Bejajt, i cili të paktën deri tani nga gjithë gjasa do të shkoj sërish në KQZ me emrin e Lulzim Bashës. Në sa bashki synon për të pasur kandidat në zgjedhjet e 14 maj? Tani në zoti që tha shumë saktë që në fillim kur qel emisioni, edhe un jam totalisht me mendime dhe shpjegime që dha zoti Sheje dhe me argumentat. Dhe përsëri po apeloj dhe po them. Përsëri po apeloj dhe po them dhe jam deputeti i parë që me 10 shtator, no, me 10 shtator, me 9 shtator ku u pezullu, se s'u shprehu një herë doktor Berisha, ja fusin kot të thonin për ashtu, se s'u shprehu asnjëherë, u pezullua. Se kështu ka qenë ajo në vendimin e tij. Derisa të e pra, kështu që to i shtojnë se baba shqiptar. Po mirë, se Basha tha jap dorëçën edhe tani ju figuron që është për të parë partisë. Po them, un po themi të vërtetë, shi kështu është vendimi, është pezulluar, ishte pezulluar, po që nuk kishte mënyrë se si u marr për çdo lëshë gabim. Edhe kemi thënë, sepse su pyet as kryesi, as Berisha u nxef kot, po thuati. Edhe i kalon. Jo, jo, nuk u mërzit. Atë, jo, nuk. Tani mos vim bëjmë ndonjë se mos bëjmë që sharak, jo, mos bëjmë sharak, jo, mos bëjmë që sharak si kanë do të ngjarët pastaj, sepse nuk di çfarë se këtu si që ishte i shqitur i Edi Rama, mund të këtë dhe kjo i shqitur Basha, pa prea në tjetër, mund të këtë bëhe loj dyfishe e spiuni. Po të shqitë e njërë, këse mos shqitë në gjithë. Mos shqitë e kështë e shqitë. Oke, duhet jenë të bashkuar, thoni? Po themi gjë, e kam thënë që duhet jenë të bashkuar pa diskutim. Edhe po e them për sëri, historia do të gjykoj, do të dënoj profesor doktor Sali Berishën parin, Lulzim Bashën, Keleda Libejen, Flamur Nokën, Gazmen Bardhin, gjithë aktorët politikë partitë demokratike, qofse nuk kanë mend nga i pari dhe i fundit, edhe janë çmen, ose është e fjallë e urtë populore, që thotë, mi që janë çmen, për janë çmen gjithë një në kohë,
që nuk gjejnë burnin, moralin, që atëm, gjithçka që duhet dalin me i kandidat përbashkët me 14 maj, sepse qoftë se do dalin pasaj për të për justifikuar për gjithë alibi që do humbin me 14 maj, këtë ishte turp. Bashkoni për veten tuaj, po dini si dini prapë të humbur vetin. Jo, në radhë parë për qytetarë shqiptarë për demokratë radhë dytë. Po Besian, po ta them dashja. Për garën, atë çka ka ndodhur këto 4 vite. Ky ai ai vjen nga Gramsci, prandaj mendon që gjithë Shqipnia u Gramsci. Po patjetër. Jo, atë që ka ndodhur 4 vite. Jam o Besian. Do të themi gjë tjetër. Besian, themi gjë. Mi voj të më gjë më gjë kujdes. Atë që ka ndodhur 4 vite. Më gjë më gjë. Ne ju mendoni ndryshe, dhe populli shqiptar mendon ndryshe. Po themi gjë. Bëni dot çfarë diferencë? Ta mban më. Po si ka mundësi që humni? Si ka mundësi që humni? Do ta shikojmë. Do ta shikojmë. Po zoti shi, si ka mundësi që ju humni? Po nuk ka mundësi që ju humni. Nuk kemi humbur gjithmonë. Jo, jo. Më jeni gjë. Pasi populli shqiptar votoi se me shpirt, votoi, votoi. Ka mundësi. Ju rrujet ju pjesë do të bëj. Ka mundësi. Ti do të hym do të votoj. Si krimin kur mundi shi. Po si ka mundësi? Si ka mundësi që humni? Po vota vetë po është normal që të si ka mundësi që humni? Kur më kujtoj si ka mundësi? Si ka mundësi 15, 17, 19, 21? Si ka mundësi që humni? Ore, po. Do t'i kthejmë më parë. Ore, kënaqeni ju. Do t'i kthejmë më parë. Po vjen, na mund të vetë të bindë. Ore, unë kam minutë tjetër. Jo, unë kam minutë tjetër, kam minutë tjetër. Unë kam minutë tjetër. Inshallah fitoni prapë gjithë ju që mos keni fitore. Po i shalë të doni prapë mos gjeni asnjë kush, sa që kanë për zot, për cilë pjesë tjetër. Është shumë pesimist. Po si ka mundësi? Jo, jo. Për ta mbyllur. Dashur më këtë. Po vizita në 15 maj si e shikon? Merri gjithë, merri gjithë. Bashkë me përgjigjet tjera, të lutem. I merri gjithë. Do më do ti përgjigjem. Po bëj disa herë analizën, se kanë. Jo, vetëm si ka mundësi të përgjigjem me zot. Po merri gjithë prapë, se tani ikën 50 do futen pas atë 25. Mos ka fajin, ka fajin në ramë pse humb opozita. Shumë ta them e shikoj pozitive opozitën. Dhe nëse ta thash ky Marku i bëm nga shumë parti, ky, si thush, alianca e njerëzve, të lirë për të ndryshë, do fitoj shumicën Shqipëri, në proporcional. Në majoritar, kjo është, ka pikpytit e veta, pse, në qofë se do shkoj me një kandidat, jam e sigur që ke gjysma e bashkive do fitohet. Si që shfitu më njërë tradicionale, më shumë ka veriu, më ashtë. Do fitohet. Në qofë se do shkohet me dy, sigurisht që i bëjmë i 5-6. Jo 5-6, po. Partë në majoritar. Me prikt, pa, se fare. Kjo është analiza e thjeshtë. Por në them nga këtu, deri kur të vitë dita e zgjedhjeve, do ndodhe dhe ca histori, shure. Me police, me etu, së amerikanë. Do dalin gjëtë tjetë prapës, do ja ka gjëtë bugur. Shiko, shiko, maroj pjesa e policisë. Hollywoodi për Netflix, sa prokurorëve, etimeve, drejshit tanë. Edhe do të shifti sepse kësajt majoranse, këti personi, i është këput zulumi, e dini atë që thot populli, a i peri thot këputet duke u hollu, spango, peri, litari, queni si dush, tërkut. 10 vjetë keni që thoni për i hollu. O pra pa, ti për jo, ti për i trashe zulumi, zulumi këputet të u trashe. Kam bështive që edhe mas 3 vjetë është gjetin bise do bëni. Da, absolutisht edhe mas 3 vjetë. Se njëre do bise do bëni, prap. Prit, unë si ka mundësi që humbë, edhe këtë herë. Shika, shika. Si ka mundësi edhe këtë herë. Unë edhe mas 3 vjetëve, këtë punë do të bëjë. Jo, në rejtë. Se jam i lirë për të bëjë. Nësë përflasim për personalit. Jo, marjo, jo, për gjësi. Unë ka frikë që ju, disa për jush, do jeni shumë të trembur. Nuk do bëni më këtë punë që bëni këtu. Do i absolutisht për të themë. Se ditë që do humbë, do dalin aqë shumë zullumet të kësaj qeverisë. Edhe për bashkit, mon, do dalin gjojnë e gjojnë. Sta mërmenja. Katafalku, ti katafalku, ka paku, se ku fom kam brengë. Pa, pa, pa. Ku fom administrative, ku fom financiare. Pa, pa. Kur di hapet, ti katafalku, aji, ka paku. A do të shikoni dhe ju, do hikni dhe ju, do largoni. Si ka mund si që si beso njëri këta, ma, pa. Pa, pa, skara, si duke të mund të jetë. Pa, beso drecësia, një mirësi. Edhe më rrota ke vota pra, se vjen nga zona e Verona. Ju falenderoj që jam krenar që vinë ajo zonë. Jo, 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 ti je krenar për Verona. Jo, jo, që vinë ajo zonë. Aha. Që vinë nga ajo zonë. Shikotesh. Edhe në Verona kështu thotë, i populli nga kona e Enverit vini ju. Se unë jam, unë kam lindur në demokraci. Jo, tjetër punë ne po thënë. Unë lindur ku ka vdekur. Nga idetë e Enverit. Jo, jo. Ju po ngjallni Enverin. Nuk i përfaqësoj. Ju ngjallni Enverin sepse me krenari andi ka vënë që thuti këshu, këtë bënde e verot, po si ka mundësi ba, që atje mundi e puna, do t'i fusin votat që thë. Armiku, se nuk votoj. Ju falenderoj shumë që ishin mbrëmjën e sot me në Kovati, zotë Shej, zotë Sula, zotë Ajazi, zotë Hajdari, zotë Topolaj, falenderoj shumë që ishin mbrëmjën e sot me në Kovati.
Kovadis, bashkë do takohemi të hënën ardhshme në orën 21, deri atëherë një javë sa më të mbar. Natë mirë.